dhe mirë se keni ardhur edhe për sonte në California. Ky sezon do tjetë më i gjatë që kemi pasur ndonjëherë, kështu që përgatitoni, që ashtu si sot edhe në javët në vazhdim të shioni humorin që me shumë dëshirë ne ju adhurojmë. Dhe do ta nis me njërin që në fakt ai më frymëzon, kështu që prandaj e kam përzgjedhur sonte për hapje, është doktor Perikliu. Doktor, ti je i madhi Perikli, realisht. Ja çfarë hyrje solemne që bën. Perikli. Perikleva! Çfarë? O, shme nëzore mallin e fëmijëri, sa kisha pa ndjeri lumë të fëmijë. Pse? Që këtu e 20 vjetë, ku shikoja dhe hëtë sëja e vjetër, vilëson gjoqëm në këto panoratë, vetë munda e kuqe të mungohë që të bështë i klonë. Për andaj e bëra, për andaj. Për ty e bëra, doktor. Doktor, që ka ndodhur sot me humorin tënë, pëse pas ka rënë ka ish poshtë? Ka rënë humorin, nuk bëj humor, unë bëj shkencë. Pikërisht, për andaj. Vetëm shkencë. A e ke kuptuar që ka ndodhur? Me humor me e shti, tua mi mbëma, mi mbëma gjithë e sala boshtu, se ma vesh kujti tua. Po për tej, për tej. Vetë me vete, ish dorë nga alkoholi. Ish dorë nga alkoholi. Nuk vim, o doktor. A, bravo. O doktor, qaj në gjithë o misterë, amon? Edhe pos ke roba, kërkote garderoba, mos i me pantalonat borç, gen zenelit. Që të inë 6 numat të më dha. Regur, hajde. Doktor, po të pyes dhe njerë, qa ka pasur kjo javë? Në gjithë o mistere, në gjarje? Mistere, ndoshtë amë bëty, e të leva, për mua nuk janë mistere, për mua në sudoku nivel një, ke kelozë dhe njerë sudoku në telefon, nivel një shë aku i nëzirë, që nga 81 numrat i nëzirë 80 plëcuar, në ngele të plëcuar vetë me një njësh në i dysh. Digjo pak të ne, do më sjarosh pak të arrestimet, jo puna inceneratorët, qa ishte kjo lëmë shimad, po... Farsa! Si farsa? Farsa, zhurë në kotë. Jo, kjo është një super hetim, mua më duke drejtësia funksionon, janë arrestuar njerës, kështu që jo. Qa ka përqeshë më doktor? Do t'a lështi alkoli një unë, që ke? Më falë, nuk dua, nuk është qëllimim të rëqesh në fytyrë, se të ofë në inteligencën, po. O doktor... O doktor... Po jem një... Bu, motre... Drejtësia funksionon, thotë. Që a thua, moj? Po pëse... Pira drejtësi funksionon, moj? Kë... A, ke parë, ministra, deputet... Po jam farë, sa të teri arestojnë kotë, bëjnë zhurëm... Pse? Për të mbuluar të vërtetën e të meshme, që do nga përpiv të gjithve e ty me gjithë tokë. Qa ke veshu? Me qitjane. O doktor, që... Je bërë si maleko nga kotë jugut. Doktor, së deninati, doktor, i veshë stime, më shpjego pak, dalim në temë, qa bëhet fjallë, qa është kjo gjëja ka që thërë që dhe rapërti? Bëhet fjallë për një, është shumë e komplikuar, është një skemë shumë e komplikuar, dhe rastësisht, jo se do të të reguar, rastësisht e kam skemën piramidale këtu me vete, ja dërgova i gjisë për parët, nuk e dhja fajtë në mëftoje ti, po ti isha brënda, ja u dërgova. I më lutë është dhe ditë, aha. Baza e piramides, se ka filluar nga më të ultit, drejt e më të lartë, më të rezikshme. Më të ultit janë poshtë. Më rezikshmja, më pak e rezikshmja, nga më të rezikshmit, është Ermira Babaliu. Doktor, pse nga tronë zonjën Ermira Babaliu, është gjithë kjo zonjën ndërruar, jeton Amerikë, si tonë asë këtu fare, si e nga tronë? Që lidhe ka? Ka u të themë më që ditë, përtoj asë të doku ti, e ke dëgjuar këngën Ermirës, atë kisha një kalë të bardhë, të brivja në për savan. Po, që lidhe ka? Kali bardhë, i bardhë. Qa do thua shkali? E, kokainën! E Mira Babaliu drejton kartelet e kokainës në gjithë botën! Nuk di që të them, doktor. Mi më falë, nuk di që të vete mëndja ti. Ka gjë savan në Pogradec? Jo, nuk ka. Po ku ka savan? Në Afrikë! Dej në Afrikë shtrujen tentakulat e pe dinastisë Babaliu. Ja, kjo është e mija. Më që ditë e fajnë. Të shopak si vazhdojmë? Vazhdojmë më lartë në piramidë. Më i të meshmi dhe më i shpifu i ka të gjithë. Erik Loshi. Se? Êshtë kësu motje për njerëzimi, fajnë. Se? Për e kam kësu nuk e ditë, duhet a kësha vërë në maj, por në maj janë më të rëndësishëm, për ndaj u detyrove e vua në mes. Pëse që të ka bërë Erik Loshit? E kam kësu verem, fajnë, qa si ta shpjegoj. Po pëse pra? Nga që është më i famshëm se unë. A, do më thonë ti përzili e dhe ndosë aty, edhe shpif. Përzili e dhe kryesis nga që e ka qafës i struc! Ke pa një rita ke qafën me të gjasë e trupin! Doktor, doktor, që karteli është pjesë Eriku? Që karteli Eriku? Ska li e karteli, fa, kaq. Për këvetëm përte kamë nga qëshmi i famë që mësëm. Okej, në të vazhdojmë piramide? Vazhdojmë e lartë. Po? Vaskëcuri!
Po me vaskën shke aman. Si shkam? Qa? Vaskë cuj, që po e kaba të më duhet e mija. Kaba të këngën babajan? E gjëmë në babajan? Qëpar do të? Êshtë babaj të gjithet lidave botëvorë. Dhe ku ka luft, i dëgon vaskë cuj amët. Se është babaj lidave botëvorë. Tekstualisht, babaj tekstualisht ka bët dashuri me mamat e lidave botëvorë dhe i ka lësht atë dhe ka lindu ta. Putini, Gorbaçovi, Kushovi, se vaskuj është 6 vjeç. Ka... Ku janë bërë luftra? Vaska i ka cua amët. E kupton? Me dhe lufta që besot me Putinin. E ka djallë Putinin, e ka djallë vërtet. Ka qimë në djemën e Putinit, e di shumë iho. E, dhe gjo mua, rasësisht, si të duke lufta nuk ka iki. Varë një muaj, paset fillon dhe Rusia të agresoj kundra Ukrajinës, rasësisht, Vaska kiste dasëm në Nizhni Novgorod, në Rusi. Shkuam Vaskën ata. Se pa kajnë e ti sa karaf, shkuam Vaskën. O, doktor, e kuptova, shkëm në maje më mirë? Në maj? Po. Në maj, maja, dhe rrëm 500. Ini si jako! Sepse... Epidemia, murtaja! Pandemia, botore, ini si jako! Dhe qa lidhe ka Irini? Irini, është me zikëse se amët, se kokaina, se Erik Loshi, se të gjithë. Sepse këtë gjuatë, a kur më vje për huj, këngën? Po. Ha. Ka, Irini Qiriako, përveç të tjerave që të kam përmëndur, kontrolon gjithë rezervat hidrative të botës, ka gjithë ujnë e botës, dhe lufta në të ardhme do bëhet për ujnë se përbaron ujnë pishëm. Dhe Irini Qiriako, po të jam i më në ajdit, fap në ajqë ujnë dhe vdesim se njeri u 72 ujnë pa ujnë. E kuptor? Doktor, të gjo, me ndonë dhe ti që ke nevoj për një qajtë mirë? Hajde me mua. Hajde, nuk ishte dita jote, sot s'ka ndo një gjë. Do kemi dita tjera plot. Hajde, do të mu se pritë. Vjen kjo sot shmende me vla. Prit, prit, se mduket po vjen. U shmende, mo kemi dy orë këtu. O, zot, u shkrefëm! Një sekund, mos u shkrefë, se po gjaj zhurmë. Nuk rritot më në këmë, jam pyrë gjunjët. Ore, më sekund. Më është bërë muri si dashnore, ma kam vetëm murin për para. Një sekund, ta marrë pak telefon. Dy trupa që përkohen, zehen. O, shhh! O, zemër, qa po bënë? Ku je ti shpirt? Po, unë sa erda në shpi, qa po bënë ti? Ku je, ku je? Ha, po parkon? Po parkon? Okej, zemër, mirë shpirt. Po parkon, mërë. Po parkon, po fshiu, se erdi, erdi. Hajde, thuj, sa juli mrap, që vdish. Pare, ku po parkon? Shpirt! Zemër! Zemër! Surpriz! Nuk e besoj do, a u surprizove, u surprizove? Faleminderit, faleminderit. Surpriz. Wow. E takove erë, vllai. E takove erë. Ja se po përgatis këto gjëra. Përgatiti. Ua. Ah, ulu zemër. E prisi, e prisi, e prisi. Pëlqeu zemër? Shumë më shpirt nuk e prisja. Më emocionuat sinqerisht. Surpriz. O vllai, takove erë, o vllai. Takove. Urdhëro, kjo është dhurata ime për ty. O shpirt, jo, po pse u harxove? Hape, hape. Ta hap. Po, hape, hape. Wow, ta-da-da-dan, ta-da-da-dan. Wow! Jo, jo, po ti e hargjuar. Jo, zemër. Nuk ka si gjë, kisha... Urime, urime. Faleminderit. Kisha hequr në salek më njëm dhe thash... Bravo, e bëra, e bëra, ta bleva, ta bleva. Faleminderit. Hey people, po bëj koktejlin më të mirë në planet. Sex on the mountain. Oh, nice. Është baristi, e kemi do bëj gjëra speciale për ne sot. Edhe 100 zemër ta gëzosh. Faleminderit. Oh, faleminderit. Hape, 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 hape. Shaka, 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 shaka. Jo! Jo! Po! Vërë! Shumë të pjetë jenë. Shumë e mirë jenë. Po pëse u margjove ka i shumë. Shiko, do rinë tre ditë karamajtë pa bukë, pa vesë, pa këto. Po dhuratën të bëra, nderin të bëra, respektin të bëra. Êshtë shtrejnë. Êshtë shtrejnë. Ti e që mëndur, nuk e prisja. Êshtë dita jote, sot. Êshtë dita nga... Hey, people! Hey, people!
Po bëj koktejl të mirë, do një t'pili diçka. Po prit, më prit, prit, prit një herë, prit. Këtë emrin koktejl? Koktejli Sex on the Mountain. Zemër, mi që për flasim për dhuratat e shtrejnëta, sigurisht edhe unë të kam sill diçka. Si u pop, jo, vërtet? Zemër? Luloj tamburi. Shpirt. Po nuk ishte pse, pse, pse. Hapë të lutem, hapë të lutem. Ta hap, ta hap. Hapë shpirt. Më shumë emocione ka mu se sa ajo që po e hap. Jo! Jo! Po ti ishin ke harxhuar shumë. Jo! Do të takoj dhe unë për sot, gjendë, e, je argju për sot. Edhe i qindë, edhe i qindë, edhe i qindë, edhe i qindë. Urime, urime, urime. E ke taku jërë, o baj. Zemër, të lutem, kam anulluar muajin e mjaltit vetëm për të të bërë ty këtë dhurat. Me qindra, me qindra. Spirit, wow. Nuk do të haroj gjithë jetën këtë që më ke bërë ti, mije. What, mërsh? Bë një ëmbëlsirë dhe ëmbëlsirë ju shkoftë jeta. Faleminderit, Spirit, lungoja, wow. Vjen një arqu për zotë, një arqu. Shumë. Ho, burri? Hey, people! Do pini t'i qka, se po bëj gati koktejlin. Pastaj, jo tani, pastaj, pastaj. Si s'po thoja, burri mu i në i dhurat, në i gjë. Shpirti, në fakt, asë një gjithë më ka bërë sot. Wow! Vërtet? Po! Shiko se më shgënjeve, ha? Wow, jo, nuk e prisja. Sinqeresht, nuk e prisja nga ty, si ke bërë gjëgruas për ditë lindje? E, për qëtësonë, për qëtësonë, për qëtësonë, për qëtësonë. Po si arrojnë shpirtin, si arrojnë shpirtin. Mos flisni para kohë, se ju nuk e njifni burrin. Nuk e njifni hasbëndin. Vlaj, tunde mirë ti. A je gati për surprizën ti me zemër? Po, shpirt. Je gati? Se e kam mendu dhe me performanse, e kupton? Mbyllësit, mos i hap, vlaj. Mos i hap. Gati? Pa. Një sekundë, i ke mbyllur syt? I kam mbyllur. Happy birthday, zemër! Veqe pikas, kas, veqe pikas, veqe pikas, happy birthday zemër, tunë me bas, bas, tunë me bas, tunë me bas. A je gati zemër? Gati! A je gati? No! Ata prek pak më. Jo, vla, t'ludem se kam blevë përshu. Na, ti marri të kjerë. Hey, people! A do pini në gjurë? Pastaj, mërë, pastaj. Prit qëmë që këtë naftën, më prit. Veto merri një pakerë, ludem se... O, shpirt, po ku e gjete njërë, ku e bleve, ku e mërë? Kaq, kaq, kaq. Se marë. Kaq, kaq. Merri dhe jërë, ti merri. Ikti, pastaj. Oh, sa më këtë marë mali për këtë herë. Sa më këtë marë e njerë, se ta një shumë shumë shtirë për nga. Benzina, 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 benzina. Qëco, unë së të kam thënë, unë në fakt kam 3 vjetë që bë një pun të fshetas, një pun të tretë. Vërte? Po, dhe kam kursyre lekë. O, zemra ime. Në të mbërë të namë. O, shpirti im. O, happy birthday. Happy birthday, Nucci! Dëshiri, piti, piti! No, Nucci, Nucci! Punta me gasolina! Na, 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 gasolina! Punta me gasolina! Na, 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 gasolina! Tani mbushi, tani mbushi! Jo, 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 pastaj, laj, pastaj, se është moment, është moment i tortës, moment i tortës! Edhe tortë! Tortë, me besoj dotë! Jo, jo! Karburant për po, vlesë, një, vaj! O, zota me faqë një! Hajde, vaj, gasolina! Gasolina! Vaj, tortës! Zemra i ka organizuar gjitha, se nuk ka mundësi. E, jë me fatë! Jë me fatë! Jë me zhjumë dhe më fatë! Wow! Erdi! Rime për ty! Shumurime, shumurime! Shumurime për ty! Shumurime për ty, shumurime, shumurime, shumurime për ty. Shpirt,
do ta hajmë të bukën? Jo, të ruim për vitrinën time se kam për 4 ditë, ta ruim. Po, po. Ta fikim qiriun da aty dhe pastaj ham për vitrinë. Shumë shumë mirë zemër, shumë mirë. Happy birthday. Po, po lem. Happy birthday. Jo. Hey, njerëz, flisni për një por dhe thua, le të shpërthejmë muzikën dhe alkoolin. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Pas, në me pas, happy birthday Sam! Mushigotat! Elim! Qa koktili është kjo? Êshtë koktili, Sex on the Mountain! Letë të shpërte! Është shumë e mirë, nuk e di s'kam provuar në njërë nga kjo pia o bari. Ajo është gjeja më shtrejt në treg. Uj! Tani që pandemia po përfundon, është shtuar numri i fluturimeve. Për fat edhe çmimet e biletave duken sikur po ulen. Përveç atyre që udhtojnë, të kënaqur janë dhe ata që fluturimin e kanë profesion. Nëse jeni kurioz se çfarë ndodh në kabinën e pilotimit të një avioni, shikoni ndonjë material tjetër, jo këtë që do të shihni tani. Checking engine. Checking altitude. Tire check. Barometric pressure check. High low gravity check. Rhapsody check. Kujdes, çka ke që dritesh? Çka ke? Kam si, ne kam edhe si me stres, se kam mundimin e parë sa kalova testin. Sa doli ky tensioni? E bën këtë tensionit? Po e bëra. Ha, sa doli ti? 8.2. 8.2, ha? Sa doli? 8.2. Nga që unë e kam su të provimi që duhet 12.8 për me lisë avionin. Legenda urbane. Lafe. Lafe, ma bete pilota, shkot. Jo, si janë legenda urbane, janë legenda aerore. Janë legenda aerore, më keqë në komë, më keqë. Fjallë që i merera. Unë e kam bërë njerë Berlin, Montevideo, e kësha tensioni 7-2. Me minus 2.5 arritë në. Arritët apo u hapë kutia zezë? Arritëm, s'kisht atë sinjë. Asi problem, e? Bëj qikë shu, më letësh vetën se e fillestarna. Whisky doppio malto. E kështë arrui skocese aty se dile ma sot kështë kërtit. Alkoll? Whisky, ombret, whisky doppio malto. Jemi kapitena, jena pilota, jena klas, alkoll, pin, frenat e avionit. Në tim ujiskit do pjo malto. Ovla, në falë që po kam edhe i qikë shu si aritmijet, në ma bësh halal po. Ovla, po nuk duhet alkohol në avion, mëse kemi 200 veta në bord më vla. Por nuk është alkohol, pra është ujiskit po të them. Alkohol jam se frenet, gjumë më përshu. Të dashur pasajer dhe fluturimit në të 214, ju fletë kapiteni, pas pak sekonda është njësemi në aerë. Kismet zotit për nja 2 dite gjusëm më bërim nga rina si në Rom. O, vla, që 2 dite gjusëm? Ha, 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 ha! A, këtë gjithë! Ishte i shaka që bëjë si gjithmonë si kapitene, kam timen. Uhtimit zjatë edhe 1 ore gjusëm. Që të gjithve një uhtim të këndshëm, lutem vini lupat e sigurimit dhe për gjdo instruksion të gjoni stuardesat. Në qofë se i duhet në gjë ekstra, është një qunë aty e ka emrin Jimmy, mund të ndimoj me gjera që, me qetë susa, me gjera, if you know what I mean, anyway, hajt. Dhe ju lutem, mos arroni të fikni celularët, sepse gjdo electronic device, gjë pajse elektronike, nërhyn me interferensat avionit dhe mund të shkaktoj katastrofë aerore. Një sekund, ju lutem, dashur pasajer. Po, mami. Udro. Po, unë tani sa i pa në avion, nesër, pas nesër këtem prapë Shqipëri. Sot arri do flenë në Romë, nesër, si bjem, nesër nga darka, po fëse pas nesër. Ke përë mu sa ka me gjithmënd? O, vlam. Që vetë, se vetë a bord! Po, ma, vigjo, do qik mu sa ka ti. Qa mu sa ka? E jem të rezitime! Mirë, marruaj mua dhe racione ti, dy racione për mua.
Po futi frigoriferin, ngrej mikrovalë ma tash, që të më doftohet, doftohet. Futi frigoriferin, ngrej mikrovalë. Ajë, puç. U mbaj hapur ti, mos e mbyll, ma. Mbaj se flasim me kamerë në WhatsApp. Po letë që rëthejmë pasajgjerve, unë për hajde, për mbaj hapur ti me WhatsApp. Hajë. Ju fletë ndimës pilotin, ndisoni me bismillah. Se fletë aty, e ke këtu mikrofonin. Jo, jo, e kisha hap halëse, tani sa jam su edhe. E ke këtu, prer tjetër, vendos kufjot dhe e ke këtu. A, pse kjo lidhe direkt ati, e? Gati për nisjen. Stop, stop, dhe në jarë e bi. Stop, qyqë. Qova këshu direkt se për tëj kërë e marrë të shtruar. Oj, nëna ime. Kalojmë në autopilot. Eja, disi u bona. Me mishtrëth sjetla të ishe dy govata. Dy govata. Falë. Pa ama, prishgjom pëlqen që ke kontrol të papam me... Ama në buri dhe o të nash bërë si biciklet 15 vjetë të në aere. Disi më nash bërë si kur nga si bicikletën. Nash bërë të më nuk e ditëme. Nuk e di qatë. Po kështu ki pas në jenë probleme me këto avionet, ka hyna një në trajektore kështu, apo? Që e gjithë monë, jo arë ordinera, më nuk regullojnë, kështu së respektoni i regula trafiku fare, se mu të ashtë lava si që ka kjusë këtë cezi, për zotë. Kapa pardje me një nga këta të flaj qashkjo, të arabët. Më kapi pasyrën... Në avionin, e? E... Kapi pasyrën edhe iku këshu si... Ndaloj, bote si flurës. I haba dërni dola ashtë. Dëmë, që kejtës? Qa kemë e tash? Hajde, hajde këtu, ju i vajta këshu kam raba, iku, i dha gazë. Për zotën e motë, bote e, për zotën i motë temën. Për bëjnë gam, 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 kotë që sajus bret, ikin me vrapë. O vlam, i bëjt direkt 7 govata tash, direkt... O, vla, po të temë, bëjnë gam, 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 kotë, edhe iku direk, sa i dole a unë, a kuptë vlajnë. Ku i dole, këtu si për i dole, këtu ku jemi tashni? Këtu më ku t'i dilja, bilet si që qikë më larë, se isha për këshu për Japoni, 8.000 metra. Aba, aba, derë një dole, aty për zotinë, duhet këshu ola normal, fare, iku. Unë t'i shkua vash a vash, iku, dhe. Kapiten, falë, e? Kap avionin me vrap, tashë, si jam... Shiko, kapiten, falë, se unë tashni do jem vetë në venin të tani. Nuk janë full kasko këto avionat me umor me njërë se tjerën aty, kotëm kotë u zone? Normalisht janë full kasko, po ka pronari 2 vjeti për të shutë thjeshta, dhe nuk i mbulon këto pasyra, këto gërvishje, gjona, këto qarje, gomash. E vërre, kësi boni kërë unë isëm, kam gom pas me do konvergjensë. Shikote shë, ti, unë të uroj, fëtërimin e pare këthe, uroj të bësh sa më i sukseshëm, edhe që mos bëjnë galat me ty këta që jo a shukë, do të mësoj sa gjonat ashi që të digi me në kokës. Më falë, para se të mësoj. Qa është, qa është Allah me kuqë aty se më ngriti nervat ka gjysore për ndizet bëm pupu. A mërët, se të ashi edhe ti streso është kotë na i është, ajo e bure sabratorit. Me dhe që s'ka karburant. Jo, jo, është sabratorit që e në gjithë që s'ka karburante. Nuk jo dhe naftë? Unë thashtë se ju dhe ti mërë, vla. E pare jo vla mua, kapiten. E nuk jetë kapiteni naftë avionit, jetë kopiloti, ndimësi, qeri, që jetë ti dhe më. Po mi më kapiten, po duhet mi thosht e ti mu këto gjona më. Duhet i kështë partë të test i leshit që ke bërti, a ke marrë ta, ke marrë patent. Po si doja... Të kështë ke bërë patentën, të tonini e ke bërë? O kapiten, të lutem, si doja... Pas e vrit njënjën më bërë, unë kam fjatë ritmo. Kur ndez lambën, të qoj 150 km me lambë. Do në aksoj me lambë, se vrit meni, në qoj ma me lambë. E, kuptoj kapitën, puna është që kemi... Dhe sa kilometra kanë gjelë? Kemi fix 235 km, si do e zidhi me këtë... O, kapitën... E gjitha. E para erë që të sovë... Jo, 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 jo. Po, gjo, po do vdesë, shpëse vdesë razi. Jo, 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 falem njerë. Por nuk vdes mërë budas dhe nuk kam vdegu një të vdes është, ja, i fiki motora direkt. I fikim që të kursejmë naftën, kursejmë naftën. Mirë, hajde, ndizi, ndizi mërë, ndizi si bënë si kalaman, ja, indedha, indedha, indedha.
Qa kemur, bu, qa kemur, bu, qa kemur. Thjesht ka, ka dalë, o vla, falë, falë, se e kam shumë të ngrot pjesë në komës, ka... Kujdes, mos bojë shpis aty, kujdes. Për shket. Rita, presë shuta në i pagandej. O, pa, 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 Çfarë po ndodh? Çfarë kemi? Ka shumë turbulencë. Ka rënë njërin qaf? Jo, jo. Ka turbulencë, çfarë turbulencë, më shish qielli xix. Pikërisht, prandaj po çuditemi dhe ne çfarë ka ndodhur? Ah, preva çik timonin kështu se i rreshkiti këtë po mbi dhe mu këtej sa vita ne. Po im thua me këtë rast si të bënte edhe drifting, bënte edhe e bytë kështu. Kapiten, të lutem, të gjitha valizhet kanë rënë, njerëzit janë tromaksur, fëmijë që po vjellin, çfarë po ndodh, të lutem. Hajde këtu, hajde, mos përtit mua aty, mbyllë derën, mbyllë derën. Qetësou. Edhe hajde këtu. Sot, mos harro, sa të zbresim, ke radhën. Ua, shep, shep, shep. O, kapiten. Ske se... Po shqyqyr që të shkoj mëndja njerë, mos shqyqyr. Për qami, do pastosh kabinën se si që anë boni këtu këtuar. Për ato tjera, kam nëntin unë, ke pasi nëntin, 2 metra bjonde, që si e bodi, i ka të, i, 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 minuta. Nuk ka si eksperienca. Ore, pse s'më prezanton kjo Marina më, çka ka ndodhur? Ka njëri kontakt me këtë, pse s'më prezanton mua, pse kush jam unë? Lavazhjeri klanit? I ka rënë shkurt. Po si ore, bi ka shkurt, kush jam unë? Të lutem tani, zotri. Jam figura klanit unë. Figura lajmeve. Seksi gaqa. Dikur më prezanton të më thoshte fjalë të mira, tani më ka bërë skip fale. Sër serioze kjo, do ankojmë. Mirë mbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues, mirë se erdhët në edicion informativ të lajmeve, me mua dhe seksi gaqo, finesa dhe eleganca informacionit shqiptar. Kaloj me i lajmë nga fronti luftës, kryebashkiaku Mykolajev qëlloj me fatë që nuk u zgjua në kohë e nuk shkoj në orar në punë, pasi në këtë mënyrë a i nuk u gjënë në bashki në momentin e bombardimit të rusë. Pra, të dashur teleshikues, nga dita e sotme të gjitha kemi një justifikim të fort për të mos shkuar në punë në orar. Shëndetësi, çfarë po ndodh me pulat në Shqipëri? Së fundmi kanë qarkulluar fjalë se pulat e ngordhura nuk janë groposur, por janë hedhur në treg, por ju mos keni merak, se pulat që janë në treg kanë vite që kanë ngordhur, madje kanë ngordhur në një kontinent tjetër. Kështu që jemi të sigurt nga gripi i pulave. Showbiz. Butrin Timeri përfundon në spital. Nga burime pranë këngëtarit mësohet se Butrin Ti u ndje keq dhe u dërgua me urgjencë në spital pasi dëgjoi pa dashje një nga këngët e veta. Ekonomi, këngëtari Gena zbulon se në një dasëm i kanë hedhur 7000 euro fake, false pra. Mes lotësh këngëtari e shprehur se i është dashur shumë mundim që ato 7000 euro t'ja fuz dikuj tjetër. Po, ca atje, ca kësu, ja ka futur. E, Morgana, bravo, djali shkatër. Asgjë nuk është e pamundur kur beson tek diçka. Nga unë, shkumbini gaqo të dashur të shikues, natën e mirë dhe miru pafshim. We'll be right back.
më të rëndësishme të njerëzimit. Pak ditë më parë, ju keni parë që në Amerikë është zhvilluar edhe ndarja e çmimeve Oscar. Realisht ishte një farsë e vërtet, por ne këtu në Kalifornia zhvillojmë një çmim të vërtet Oscar. Kështu që sonte do të ndajmë shumë çmime. Dhe unë pa humbur kohë do ta nis me të parin. Në fakt, ai i cili e ka merituar këtë çmim nuk është i njohur, nuk del në ekran, por e zbukuron ekranin pa dalë në të. E zbukuron me talentin e tij. Dhe çmimin për efektin special e fiton Olis Bykylu. Shumërime për çmimin, kjo është kupa për ju. E keni merituar dhe këtë vit. Faleminderit shumë, fakt është kënaqësi shumë e madhe. E besoj. Me kaq shumë vite për kushtim. Ja, mikrofoni është gjitha, për ju, e vërtet. E gjitha përkthehet në këtë kup. E vërtet. E gjithë puna, e gjithë djerësa. Urime! E ndjej dhe emocionin tuaj në fakt. Dhe vërtet është shumë emocionale kur e gjithë puna dhe e gjithë mundi përkthehet në këtë kup që prapë është i mutë i mot, s'është ndaj gjë kjo kupa. S'është ndaj gjë. Po pse sfutesh live TikTok me mundi? Më fal. E mos të tapat i del 3-4 herë me mus del. Ti çalli kella, po kena gjë personale me mua edhe vjetë për të bot jetin mua betë vëllai. Po për ai mua betë ty. Po dilë vëllai TikTok 5 minuta. Nuk ka mund TikTok. Po jo më vëllai se ti për gjë gju, tren, avion apo dalli. Po u çes futesh ti. E po etë pront tani nuk ka. Po futu 5 minuta, dalin 5 minuta ti mora po kështu të shikot. Si ja un për rëndsin çmimeve. O god, po la fut, po lep të kam dhënë Oscarin me imut, po la fut 2 minuta aty të bëj milion. Po ai notëzi nuk kam fare, mor, nuk kam TikTok. Po futu mor 2 minuta të bëj milion. Po ai që s'ka dhënë mund çmime gjithve, ju ka dhënë gjithë këtë çmim lesh. Futu edhe 2 minuta në TikTok. Po futu 5 minuta sot të gjatë gjë. Po çu. Po skeu për çu. E bën këtë gjë. Jo, nuk më kanë dhënë trokitje. Mbien keq edhe një herë, po e thoja që jemi live edhe të lutem shumë se ma humbi atë pjesën, do jem live në TikTok të dielën, kështu që mos harroni. Do më thon me tjerë ty ti, me tjerë ty. Me tjerë ty ti. Me mua si, ha? Jo, sot tri pa. Po çolli ka, ke gjë me mua, ke personale me mua. Morën zotë. Po jo më një fare. Po lutem, po miloj edhe ish mbyllë. Kjo s'është normal, ha? Do flasim security, në vjen keq. Edhe të nderua me çmim, sido që të jetë. Ndjes edhe një herë do të vazhdojmë tani në një tjetër kategori te kolona zanore. Në fakt në filmat i ndjejmë dhe i bëjmë sikur janë tanët në momentin që dëgjojmë muzikën, që shohim mimikat, fjalët e aktorit dhe realisht për këto kolona zanore meriten e ka vetëm ai. Mjeshtri i gjallë, emrin e ka Alaban Gobdo. Urime, ka që ka që fise karierë, është për blyër më në fund. Kupa është për ju, mëse e merituar, ta gëzoni çmimin. Keni shumë emocione, është e kuptueshme. Bravo! Pas keni përgatitur dhe një fjalim, ha? Fjalë artistët që të mbështesin. Faleminderit akademisë, duke më bërë. Nuk besoj që arrita kësaj dite. E para, dua të falenderoj mamën time që më ndodhur pranë çdo hap. E dyta, kam një listë me falënderime këtu që është e pamundur të lexoj gjithë, më falni, sa rënë njërin. Tanin e dritës, Lirin e dritës, Lirin e Gamberit. Këta në thjesë. Gjithë me emrin Lirin? Ja, ja okay. Ka përshurin dhe mi. Okay. Tani, dua të kaloj të shoqëria që më ndodhur gjithë më pranë. Faleminderit Jemin Gjana, Edi Paloka, sa të shumë atë pësës që nuk me lejon t'i them e emër. Dhe kryesisht a i, për të cilit më sova dhe nuk o dorzova kur, po unë e fitova një betej. Falem derit Lulzim Basha, e shumë dhe si nuk duhet e dorzohemi. Zote, dhe së fundi duhet të falenderoj profesorin tim, i cili më mësoj gjdoj gjë. Profesorin tim. Po, me këtë duhet të njësje. Oke, okay, profesori, ka mësuar në muzik? Jo, nuk ka mësuar muzikën, më ka mësuar si të qëndis në shtiza. Oke, okay, bëj lidhjen, se të kam suar disiplinën e punës dhe ti u bërë një mjeshtër i vërtet duke u fokusuar në muzikë. No, jo. Jo? Thjesht më kam suar të qëndis me shtiza dhe ditë të qëndis me shtiza. Ska një, jo, me qënë se fitove çmimin për kolonën zanore më të mirë, qëfar lidhje kishte? A, po, jo, ka lidhje me shtiza, sepse unë, për shembull, kur dua të ndërtoj një kolonë zanore, është po? Një proces i gjatë. Ulem para televizorit, para ekranit, dhe shikoj materialin që më kanë dërguar për të cilin duam kolon zanore. Po? Më ndjek, po. Edhe që ndisme shtiza, do kupto? Dhe një ditë po shikoja produksionin në fjalë, e duke që ndisur me shtiza, u shpova me shtizë dhe thash tëmën nga inati.
Dhe nga kjo doli kolona zanore për të cilën fitova çmimin. E në fakt ndjes sepse unë nga që kam shumë çmime për të dhënë nuk di se çfarë kolone ke fituar, për cilën kolon bëhet kjo. Unë kam bërë kolonën zanore të cilën e përdor Arbana e Big Brotherit si muzikë anksioze për t'ju plasur tëmfin shqiptarve anë mban. Kam shpjeguar muzikën dëm dëm. Dhe çmimin e fiton dëm dëm. Dëm, dëm. E kuptuam, gjenjale. E kuptuam. Dëm, dëm. Falë, nuk kam baruar. Po qëpar po bën ka gjatë, se s'po e kuptojmë? Dëm, dëm. Këtë pjetë e i bënë gjithë dhe Arbanës. Se vazhdojnë akoma, si duke t'i pëlqenë, se është puna ime dhe... Që që duro të gjojë dhe në fund. 25 minuta është. Jo, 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 më vjen keq, jo, nuk kemi kaq shumë kohë, e kuptuam, e kuptuam. Asnjë në Shqipëri nuk ka kaq shumë kohë. Sa të presësh për çdo eliminim, për çdo nominim, 25 minuta kolonën time dëm dëm. Po kam duruar 4 muaj vesh, kështu që dëm dëm. Më dëgjo pak, më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo, të lutem. Dëgjo. Dëm dëm. Po si do ja dalim me ty un tani? Presësh sa të dalin nominimin. Dëm dëm. Nuk do dalim, jemi në mirë se ne do të Merë kohën të ndë, okej. Dëm, dëm. I kërkojmë djesë edhe njerë si janë gjyra që ndodhin, për të sollëm edhe zotin Gopto, tani është momenti një tjetër çmimi, realisht kemi shumë emocione, por këtë çmim nuk do të ketë lidhje me botën e filmi, do të ketë lidhje me njerëzit e vërtet. Është një çmim në kategorinë e dashura më e zellshme. Çuditërisht, këtë vit kemi 4 fituese. Kush mund t'jenë ato? Shumë e vështirë nga paneli ynë, cilat mund t'jenë 4 fituese. Shoh emocion në sytë e tyre. Ftojmë në skenë Rubindën, Xhubindën, Eliandën, Belindën. Ska më bukur të fakt, shohësh 100 femërore të gjitha së bashku në një skenë. Oskaris mundet do t'i ndalte, kështu që jeni 4 fituese, është një kupë, nuk e di si do e ndani, po është për çështje kostosh, e kuptoni vetë. Po e mbajon më mirë mos jeni ju, vazhdoni atëherë. Jo, jo, jo. Me falënderimet. Ne ndajmë dhe me njëra tjetrën, ti mos u shqetëso. Okej, okej, flisni me radhë atëherë. Jam shumë emocionuar. Vërtet unë jam një dashur e pazëvendësueshme. Jam një dashur e adhurueshme, por tangoja nuk mund të kërcehet vetëm. Ndaj, unë falenderoj shpirtin tim binjak, jetën time, zemrën time, falimderit shpirt, falimderit rrimi. Vajzat, e dashura tjetër fituese, cila dëshiron? Unë në faktë nuk dua të shtoj ose të heq asë një gjë që tha vajza tjetër dhe unë jam shumë emocionuar, nuk po gjej do të fjalët, por sigurisht nuk mund të le dhe unë pa përshëndetur zemrën tim e shpirtin tim, rrimin që të çuditërisht ka të njëjtin emër. Faleminderit shumë, jam shumë emocionuar. Urime? Mi mbroma të gjithëve. Good evening, jam shumë emocionuar. Sinqerisht është një kategori që unë e prisja që ta merja këtë çmim. Sigurisht unë jam unike, po do doja shumë që këtë çmim t'ja dedikoj atit cilit mua më ka bërë, më ka krijuar, më ka bërë kjo që jam sot. Dhe gjithë shka në jetën time unë ja dedikoj ati. Faleminderit shumë, rrimi e zemra ime, I love you so much. Tre rima dhe i tani. Zonjusha e katërt? Me mbrëma, falemderi që keni ardhur sot. Jo, falenderimet. Falenderimet të tua. Me mbrëma, jam vërtet shumë emocionuar.
E kuptueshme. Jam shumë. Falenderoj të dashurin direkt. Ah, po. Faleminderit Rimi. Jam vërtet shumë emocionuar që ndaj këtë çmim me këto të treja. Nuk e prisja. Çfarë? Okej. Okay. O vajza, më falni shumë, mos okay. Duat të ndërhy. Tani ju jeni gjitha shumë bukra, keni fituar çmimin e dashura më e zellshme, të katërta të zellshme. Se di ashtë, nuk e se me keq dashje, po ka një koincidencë, të katërta një të dashur ke në Rimi? E pra, ja pra, ky pra është problemi, pra ndaj dhe unë i dëgjova të Rimi. Pak me tendenza të Rimi, së përgjishë me të uaqë. Nga nga cilin gjete rast për Rimi. Vajza, qëtësi, qëtësi, vajza, vajza, nga e kete, nga e kete dhe në vajza, vajza, më dëgjoni, më dëgjoni, më dëgjoni, më dëgjoni, më dëgjoni, më dëgjoni, ku e lam në fakt. Kërkojmë ndjesë që nga një natë me shumë emocione dhe me shumë papritura. Okej, po i shoh vajzat. Vajza e ndat cilë Rimi ishte? Na falni, na falni. Jo, po ju kus prap nga tre. Okej. Na ka pak emocioni. Do shkojnë ulen se zonja të rënda. Okej. Ndërkohë, vajza më falë, sa për sjarin, mendoj se e keni të njëjtin Rim, ë? Ha? Mund të shohësh dhe punën të tua, mund të shohësh dhe punën të tua. Ju kërkoj ndjes. Nuk merrem me llafen e këtu, nuk e kemi për zakon. Ta vazhdoj se ndodh që në Oscar ka rastësi, koincidencë. Pikurisht, pikurisht, të mendojmë dhe ne. Atëherë, bravo Rimi, bravo. Okej, jo të stash gjë, ndjes. Ua, po kjo marrë një. Të dua, Rimi, të dua. Okej, atëherë, do ndalimi tani të një tjetër kategori, do të ndalimi tek tingujt. Sa herë që shohim filma, zhurma, tinguj, mos kujtoni se bëhen aty për aty, por është një mjeshtër që i realizon ato. Është monopol. Terreni i tij është monopol për të. Do të ftoj në skenë për të marrë çmimin për efektet zanore mjeshtrin Thelpi Hudhra. Ky është Oscar i 8 ose i 9 në karrierë, duke kujtoj sa. Realisht është një gjigant i skenës. Zoti Thelpi, shumë urime. Sërish ju nuk e di, për të disatin vit radhazi. Faleminderit, faleminderit, jeni bërë shumë e bukur. Faleminderit shumë. Zoti Thelpi, unë sërish jam pa përgatitur, nuk e di për cilin efekt ke fituar çmimin, për çfarë efekti bëhet fjalë? Këtë vit kam punuar. Se kam shumë çmime për të ndarë, s'kam kohë. Këtë vit kam punuar për filmin The Power of the Dog. Jam marr me efektet speciale dhe ja kryesisht, domethënë, jam marr me tringëllimin e patkojve të kuajve. Si është? Mjeshtër. Kongrat! Mjeshtër, nuk kam asë gjë për ty, të respektoj o regjia, o produksioni, o realisht. Jeni të rezimo, për që janë këtë shmime që jepni, a keni respekt për vetë. Kjo është një budalik, më po unë më kam... Jam lyt dy orë, këtu jam bërë gati për dhe një qmim, një palo qmim. O kjo është shumë voluminozë, nuk është kaj që këshu. Jo, jo, të regoj dhe një shien, shien e për qatë qmimi, dalim në këtë në skenë, shien, shien. Fletë vetë figura, e kuptoni. Bashdoni, bashdoni. Regjia, herë tjetër mos ndodhë më. Po e lese për e marrë. Jo, po zvi unë farë, jo për që. Po që të so? Po jo, pësë normale, dhe regjia dhe njerë. Pikërisht, ja, pikërisht, të e kuptonë. Mirë, në bënja tre birat më dhaja, pra. Faleminderit. Më falë edhe një ndërhyrje. Shmimi para këti cili ka qenë, për çfarë fitove? Për efektet e blokazhit të makinave. Ja, që ta kuptonë. Parkimi i Maunës me... Jo, pa keni respekt, ma, keni respekt për familje tuaj. Është punë voluminoze, nuk është që. O, regjia, po na del emrin fund më regjia, na del, ndje, so kam shumë respekt për punën tuaj. Falem dit, mos arro të tretë më dhaja. Falenderimet. Pikës pari do doja të falenderoj akademin, pikës dytë i kolegët e mi që janë kaq të bukur, shpikin dhe vetëtim sot, dhe pikës të treti, që shi ambitort, bashkëshortin time që sot vendosit të operi dhe hundën.
Ha, vërtet? Po. Wow. Po. Ishte, jam jo, shumë i privilegjuar, do me tënë. Jo, së shrava juaj, zotri. Qa ishte ke që ndonë? O, zotri, qa ishte? Edhe gruaja ime e ka bërë hundë dhe mos guxota për më dhe shumë. Nuk përmendë gjë. Mos guxota përmendësh më gruan time, hundën e gruas sime. Nuk e përmenda. Jo, jo, mos guxota përmendësh më, kaq për. Vazhdo si jemi live, vazhdo. Në rregull. Jemi live, vazhdo. Atëherë siç po e thoja, zëres se ndodhe. Dakor, frymëzimin për mos guxot tash, ë, mos guxot. Nuk po e përmend gruan tuaj. Po thoja. Mos guxot se ta. Kaq. Nuk po e përmend. Atëherë siç po e thoja, frymëzimin për këtë film, do më thënë, e mora në qytetin e Beratit, pasi vajta atje me bashkëshorten time, se është qytet shumë i bukur, do më thënë, po thëja me bashkëshorten në Berat. Do më thënë, mora gjithë frymëzimin, spun ton, është, kam bashkëshorten më të njërë, por nuk i thashë. Rot i burë. Shka ke? Jo ke? Pa zotri, vazhdo se edhe unë kam qenë me gruan Berat dhe tash mos e përmend me. O ro, mos e përmend me, o. Vazhdo zotri, vazhdo, vazhdo. Nuk e përmend gruan kuaj. Tash pra më mos jemi live, vazhdo zotri, mos e përmend. Vazhdo jemi live. Thjesht po tregoja nga e mora spundën dhe frymëzimin. Më kupton, nuk kam fare, domethënë se duket nga inatin që s'marrin çmime, nga që janë të paftë këto dhe merren me ne që jemi elitë që marrim çmime. Dhe po i thoj në Kalane Beratit, pash një kal, po që në të vërtetë më duket se ishte pel. Ishte pel. E kupton. Po prap për shkak të frymëzimit. Zonja, për s'u kuptova. Pel. Po. Zonja, zonja rregull? Po unë po thoja për rregull. Po unë po thoja për frymëzimin në Kalane Beratit. Ah, pel. Po. Pel! Pel! Zonja, që po ndodhë? Ore, se përse... Ordiner! More, si ku zonë të thuash pel, ashtu si që ta thotë rimin e, ha? Ha, për plerë, more! Vashdo, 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 si jemi live, vashdo... Vashdo, si jemi live! Ska gjë, vashdo, kalon, ha, ha, se në 2 sekonda, ashtu, ha, vashdo. A mundesh me fol, tani? Vashdo, fol, që ke pëse t'i ku zëri? S'marë do t'frymë! Hajte se gjëra që kalojnë. S'mundëm, po si thash një gjë. Po thash mos e përmend gruan time, edhe ajo merr frym. Po ku e përmend? Edhe ajo merr frym. Bravo, bravo. Sa... Skajtë, skajtë, vazhdo, vazhdo, hajtë, jepi, vazhdo. Ore pisbur. Ore kanari. Ose përmend mo gruan time, more vesh. Ose përmend apras ajo me gruan tuaj. Ose gruan tënde. Ose përmend thash mo, eh. Po nuk e përmend asnjë. Turit, more vesh. Vazhdo, vazhdo, se jemi live, vazhdo, hajde, vazhdo. Mbaroj fjalimin tënd. Çfarë them, zdi tani, vu, bllokoj. Vazhdo, pa po them tani, thuaj vetë. Po thuaj se na shkatrove, thuaj. Po çfarë themi? Pa ai ka bllu. Okej, atëherë, bravo. Ju kërkoj ndjes, që ishte ndonjë ajë sotme. Ju e kuptoni që ne jemi live. Ej, zot, ndjes edhe një herë. Atë, okej. Okay. Kaq pra ishin çmimet Oscar, ju e kuptoni se ne jemi live, kështu që në televizion gjitha ndodhen, e thash disa herë. Mos harroni të dielën në orën 23:07, do jem live në TikTok, kështu që më ndiqni mua. Okej, okay, mos harro. Qa bon ti, ma? Po futu ma herë të klërë, ti del plan për në mus, dele? Po qa kemë, la, kemë mu, na i gjodë, personale. Ise, ashtë të ti, ajtë minuta dhe mu të kërë për në të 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 Skuadra e policisë e Klanifornias sapo është kthyer nga një aktivitet ndërkombëtar. Gara ishte shumë e fortë dhe paraqitja e skuadrës sonë ishte tepër dinjitoze. Kjo tregon se trajnimet e shpeshta që ata kanë bërë kanë shërbyer për diçka. Unë nuk po ju zbuloj më tepër, ndiqeni. Goshpat Jurumek, Goshpat Jurumek, Goshpat Jurumek, Goshpat Jurumek, Goshpat Jurumek, Goshpat Jurumek. Skuadra! Dalë atëj! Falni, më t'ju bëj një pyetje? Pa. Sa të ndërpreva.
Mos po thoni që do ham mish me çomlek. A shulta. Po kaçuk. Urdhro. Un vje keq mar burri dhe. Ka qen dy javë në Turqi. Po. S'msove di lafe, si psove. Një di. Kosh mak një. Ju në mek një. Mos pa vire, kam pas temperaturë të lartë që i vogël edhe. Ma pëse e ka i shumë, ma pëse e ka i shumë. E, që të gjesh ambulanca. Po, që të gjesh ambulanca. E, shë, o. Shë, o, gjë, mo. Ambulanca, që të gjesh ambulanca. Or shef, or shef, ha dhe po, o shkjo e i mjareja, re, e. Kue gjetet e këtë? A, këtë shef, me ta thonë drejten e dhja të kongën praj najtë unë gjita ta boja me drita. Sa erë si më pëlqena njona, o shef, e shof këshuën e takja jap me këtë. Kuar budal, kjo është sirena alarmi, është për urgencë, së është për atë punë. Nuk kom e kap goca kjo? Jo. I tjatë. Që sa mortë, mortë, sa rova krejtë. Po... Urdhro. Kalçuk, se më përmende Turqinë të mund shpa. Po ishim dy në Turqinë, po. Ti gjëmë ke vunë shumë pozitë fështëje. Pse? Familje mu. Unë ty... Pa, pa. Familje në Turqinë? Po. Po, pssst. I kishin thonë grues ke puna. Asje gjelozë të e, se Bilali ka shku në Turqinë me atë gruen, me atë pulicën, për të e. Unë, gru, ajo... Ja, ka drejt. Për këtë ka drejt, që vi preja të flokë, preja të flokë. Flokë, flokë, shkurtoj. O, një sekund, një sekund. Unë jam burë më. Je burë? Burë më. E ku shëtë disi e burë të? Kjo është dhe. Ku ta dina? Pre flokët. Pre flokët. Dakord? Unë të grisë kontratën të alenë me sezonit. Ti ikin nga shtetë, shkoj ke privati. Flokët si prej kurën. Kurë nuk i prej flokët. Kur? E dhe ka prejnë dhe taj, hec! E dhe prej flokët, qifi! Qëpëse zdo me prej flokët, mos në rruj lesht pra si shumë, pëse këtë të nga bëtë kodë. E dhe... Sët nuk keni përshku në shëpim. Kemi pushim sot, sef! O, hajte, ne, që, qek! Hajte, ulemi së të një kërë! Ulemi të këtë lokali këtu atë! Pushim pra. A kena pushim. Qish pushimi? Po qarë? Pushim. Ska pushim. Po sa përna e femo? Duhet meremi me ushtrime gjimnastikore, sepse jeni shnosh, jeni bo si dosa. Gjimnastikore. Skuadra! Gati tu! Vem një ushtrim. Gjestas! Ndiro! Jo, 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 mund të qetësoheni, mund të qetësoheni, sepse ajo që do nderoj sot, jam unë... A, fa, po reflekt. Ajo që do nderoj sot, jam unë, sepse më keni nderuar, më keni nderuar, bravo. Ashtu, ha? Shaponov, mo? Ej, nga se ke 812 punë, mund t'hikish sot. Jo, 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 që Bilali, mos e vritë mëndje, nuk kam asë një punë, për kundra zi nesër, do t'ju mbledhjet, do t'ju japë një drek të gjithra. Sushi! Sushi! Osefe, val! Atë mas pak të bali mos jeme temperaturët, ka kap da ilqose. O rep. E la dhëllë ti drejt neve, s'pa më duket normale, osefe. Po mjaft, more, mjaft me këtë modestin. Që e keni këtë modestin kështu njerë? Po grupi im është kësyër në vëndin e 10, more, ka fituar medalje në Turqi, more, a inë në Terezi. O! Këtë të festojnë këtë. Falimderit, falimderit. Falimderit, nga 21 shtete si ishin atë, kishim mundësit, të kapshime në 12-in, atë 13-in. O, Shepilari, Shepilari, nëse nuk do ishe në mosh për pension, pa tjetër rritje në gradë do të konkurua. Pa tjetër që po, por, më thuaj pak, në qëfar disiplinat konkuruat ju? Na? Po. Na, se në sas dripën prej aeroploni, bona të seleksionimin ato. Po. Po, ato tre nejas, ato i fëjtën për ato garat si thutë e. Kurse ne nga shumë ke garushtet, këtë nxedet. Ishte konkurs, ne. Po. Për shemull, shefe, tregoja. Po, palosh, po. Unë, shefe, dola i 12-ti në garën me fasule me turshi. Fiks. 12-ti ishte një nga Kazakistani, shefe. Ma mori me peshpa, me pik dolem të barabarta. O? A
Thea, di qaj po... Fasulet me turshi. O qaj ka po turshi, vetë po, shise... Shiko... Por e turshit këshu, Allah, këshu... Për vitin tjetër shete, ta marrë nga këto që të forcoj gishtat për të ngrenë 20-30 pjata më shumë. Shumë interesante, bravo. Palo, shumë interesante. Kalçuk ti? Po, unë theva rekordin e halvës. Hëngra 20 topa halvë për 15 sekonda pa pirë asnjë gotë ujë. Mamën, doli fort. Doli shumë i fort. I halvës. I halvës. 20 topa. Një sekondë se po më çorodisin tani s'po kuptoj. Ç'është kjo si halvës? Halvë mo. Ishte kompeticion, ngritën flamurin. Po. Është ta. Vazhdo me ty. Unë shefe me thon drejtën me këto gjellrat me luks isha gjë i fort. Me ta thon trot. Se ashtu nuk e di, e kom 5 ditë atë lukës e ke shtëpia im zakonisht me dur. Edhe prandaj se përdor dot, po kanë dal nishi i frutave. 3 met banane, 3 met portokale për gjysore. Bravo. I fuqishëm në fruta. Falçe, vetëm ti shifshe bananet, ë? Ore, një sekundë, një sekundë për ditë. Qa është kjo halva, banania? Qa janë këto? Pasule me turshik shumë. Një sekundë, qa janë këto më se për më qutisni? A kishtë ndonjë garë forca, në garë rezistencia? Po kishtë e prapë, po hë prapë. Kishin policë. Më falë, më Shevilali, po ju qa jeni ju? Si. Qa jeni? Po, qa, si një polis dhe ju? Polis jemi në na, po, e nga slëdhëm për pun tjetër. Ju tha të me një pjesë këtë konkursi i kuzhinës. Kush ha më shumë? Do, dhe përfajsoshim Shqipërinë. Edhe ato turqit, ta më falë, se ozë dhe shefja këtu dhe zdu me folë ma shumë se zdu. Po mirë gjitha të buksin a këshin dhëmë, pëj te këra ki me me vonë aty me këmë qikë ma të respektu. Ora, një sekundë, një sekundë, një sekundë, unë vitë ju në tjeroj, ty lafdëroj, që keni marrë një medalje në vëndin e 10 në tërshin si forësat e shpita dhe ju keni shkuar adhe tje dhe keni ngrënë si terra, gjithë shka që fa keni bërë, keni shkuar dhe keni ngrënë si terra. Po përfajsoshin në Shqipëri, në shetë. Qatë konkurs kishim na? O s'ke fajt ti, jo, se si hongre ti 3 metë banane, s'ta shifshe je. E te ka hongre me qëtë t'i boshka. Kapës, për 4 dit që ka, nuk ka vojullini që merë për sipër. Shefe, unë sa u këtheva nga Turqia më përzun nga lajgja për ndotje ajri dhe prishje që qëtësit publike. Me lutem dhe, se po mbajnë sakrifita. Ju keni skuar dhe keni grosit dera atje, keni pyrë dhe makojni mua këtu, a? Po normal. Fik tu unë për t'ju deruar ju dhe ju më tregoni këtu palavra këtu, a? Po jeni skandalos, nuk ka shërbim, nuk ka asi gjë, do t'ju hejsh rogën, do t'ju përshoj nga pra farë. Jemi në, jemi në, do në të vjetë, farë, farë, do në të vjetë, farë, farë, Për çiftet që jetojnë bashkë, njihen disa kriza që kanë të bëjnë me vitet që partnerët kalojnë në të njëjtën shtëpi. Kështu flitet për krizën e vitit të parë, atë të vitit të tretë dhe atë të vitit të shtatë. Krizë të vitit të 12 nuk isha dëgjuar asnjëherë. As ju besoj nuk keni parë të dëgjuar një gjë të tillë. Po xhuli me cupin, le të shohim. Xhuli! Ha! Të lutem, a do vish të rish pak me mua? Shpirt. Ç'ishte kjo? Do vish të ulesh këtu pranë meje, zemër? Ç'ishte kjo ëmbëlsi? Që kishte kohë që nuk... Që kishte kohë që nuk e dëgjoja, do më thënë, këtë shpirt, zemër. Ç'a ka ndodhë? Ha? Të të bëj një pyetje? Ha? A më do ti mua? Okej, sa lek do cup? Sa lek do cup? Lek, jo pra jo, jo. Po jo, po dike e këtë, a me do ti mua, ta shu kujtove një, a me do ti mua. Nuk po bëhet fjalë fare për lek. E do kesh në halti se unë e marrë veshë, di unë ku rref ti, e di unë ku del ti. O zoti, ma adhun të bëj një pyetje të sinqerti. Duhet të më përgjigjesh e po zemër, këtu ka ditë shka për dërsa nuk ma thua. Po që të them, oj, që të them? Mirë, mirë. A me do ti mua? Që shkjo përgjigje, që përgjigje do? Mirë, në regull, do të të bëj një pyetje tjetër, dua thjeshtë të më përgjigjesh po, ose jo, kaq, jo të më bësh dredha. Urdo. A të kam dal nga qefi? Shumë kolaj, thjeshtë më thuj sa lek do dhe kur i do. Jo, ti duhet të përgjigjeshe, jem... Po, më ke dal që t'ishin barazim. Si barazim, cup? Dë më thonë, unë kam qef nga dalë, dë më thonë, unë kam qef, dë më thonë, qef, dë më thonë, unë kam dalë nga qefi ty! Po, Gjull, më ke dalë nga qefi!
E thash. Kur të kam dalë nga qefi jom ty? Që t'je me sinqert, ka një 14 vjetë. 14 vjetë? Po ne 13 vjetë kemi bashkë, si 14 vjetë kam dalë nga qefi? Si ku që kur më sinqert? Dhe më thonë, kam 14 vjetë që fle me armikun krevat? Ama, të shi me armikun, thot, mos exagero, o, burë, të shi. Dhe më thonë, jo. Kam 14 vjetë që fute bjerë armikun në krevat, urë nga Jo, gjithë, shiko, që... Ti e me sinqerte dhe unë, këto 14 vjetë, nuk është se më ke dalë fare. Po si, fare. Fare, më ke dalë këto 3 muaj. Këto 3 muaj të funit? Po. Po falë, unë njëjti jam, si para 3 muajve, si pas 3 muajve, si gjatë 3 muajve. Gjullë, jo, nuk je njëjti, ti ke ndryshuar. Ndryshuar? Po, ke ndryshuar. Po, mi atë e po iki, dakor, po iki, më të dalë, po iki. O zemër, jo, po. Qiko, ne mund të arindezi marrëdhënien tonë shpirt. Qiko, zemër, e di qëfar të mungon ty? Ti nuk e kema atë seksapilin, për shëmbull, që ke patur dikur. E vërtet. Po kam monedh kokapil, mund t'a përdorim. Jo, gjur. Seksapil, të shumë më tregon seksapil ati mua. Okej, nuk jema macho, doja të thoja. Edhe që jam macho. Të shumë macho lëku. Ha, shpirt. O lind, o nuk lind, nuk bësh macho. Zemër, dikur e ke patur. O me po, unë kam lindur macho dhe jam dhe sot macho. O? O si? Ha. Sigurisht jam macho. Ha, pra në surprizo pak. Ja. Të bërë shumë sparkatën në divan dhe me dhe në shmaqo? Po shmaqollëk, me t'kam të reguar këtë tjesën. Po që maqollëk, u shkyjë më gjullë? Po që dëmë? Maqollëk është ndryshe. Oke, dakor, shiko. Oh, sub! Eja, të ndezim! O, na të rëndër, ma që e bënë? Ullu me. Shketë të blau alishe që bënë, ma. Ullu me se po bëjë maqollëk, unë të që ullu aty. Shiko atje, shiko atje. Ta ndezim zjarin e pasionit. Eja, cub, ta ndezim a shumë sa ta djegim të shtëpi. Që tu e? Eja, cub! Oj, djot! Eja, cub, të shpërzem! Jo! Të shpërzem! Jo! Se si shte kjo? Macho me? Po qaj ke këto, gjur? Dhe po e zime me eja, cub! Po jo, më shpirt, jo, kjo nuk është macho fare. Qiko, e di qëfar duhet të bësh ti? E di qa të bëjon? Dhe i ki fare. Jo, më zemën, jo, po jo më shpirt, jo, e ke edhe një mundësi, të gjo mua, të gjo mua. Iki të gazit e yllim, ato së më kërkojnë t'je macho. O, shpirt. Së më kërkojnë t'je macho. Të gjo mua. E kemi edhe një mundësi, që ne të arindezni për sëri marrëdhënien tonë, si në ditën e parë. Hajër. Nëse më thua ato fjalët magjike, që më ke thënë dikur. Shpirt, unë të dua shumë. Oh, me ndoha si ishin këto falemderit, mirë dita, mirë mbrëmës. Ama, të shi. Okej, qëfar do të të thëmë? Ja, do mi thuash, unë do t'i registroj, që t'i kem gjithmonë me vete, sa herë të me thënë që unë të ndihem kështu, si kur... Dakord. Je gati? Që do të të thëmë të shi? Të me thuash, shpirt, të dua shumë. Po, okej, dakord, se rëgullet vetë. Haj, prit. 1, 2, 3, prit. Hej, cub. Jo, o zemër, hi që këte hejtësup, më të ashtë hejtësup, ne dim që të mua për të kërë, dim që e kemi për ty, po. Hejtësup, po, haj. Unë të dua shumë, dhe dua që të të kemë gjithmonë pranë vetës. Sa përë, zemër, një sekundë, prit, një sekundë, send. Si send, më? Iku. Kujtja qovem. Po, prit, erdi, një sekundë. Po unë të dua shumë o Gjagji Gjuli, do të vi son të aty dhe nuk do të largohen kur. Puq. Jo, Colorado! Kujtam, ade këtu! Se do di Colorado, do i... Jo, Gjuli! Rritja e çmimeve tashme është një fakt. Qytetarët nuk e kanë humbur kur instiktin e tyret për shtatjes, pra ndaj ata kërkojnë dhe gjejnë mënyrë alternative për të siguruar produktet për të cilat kanë nevojë. Diçka ka ndodhur edhe me banorët e pallatit të Kalifornias. Aty diku shet e disa blejnë. Unë nuk po zbuloj më tepër. Ndiqeni pallati. Alo, përshëndetje. Më jep kodin, të lutem. Kodin, Malena's husband, je, dakord. Si kalon, mirë?
Atëherë, te pallatet agimi, sa copë do të lutem? Mirë, po bukë integrale nuk kemi, do të cilë vetëm koqet e vëve. Po pra, vëf shati. Dakord, me delirë, ka baci, dhe delirë e shpetë. Baci! Mos bërtirë. Po pse bërtirë, unë flasë telefon. Ma lënë nësaj vura në gjumë t'i ullëre, që kini, s'na latë ratër. Mirë, të kërkojnë ndjes, të bëft mirë kafja t'ke qënë motra di gjo. Mora avesh që ke marë funizim, prapë. Ha? Po ka marë, pse? Pse i mbarove t'i ato që t'sola unë? I mbarova, më mbaruan vezët, ke qënë motra tani 20 s'ti marë, do t'po 10 dua kësaj radhe. Ke? Gjëndje? Ora, unë kam sa dua, shpo është me 400 lek kokra, ka që ishte në bursën e fshadhit. Oj, e bërë më kej se bordit i bashkim nga qmende, nga hengrë në nëndzive jetën ti vetëm i rritë, se mos i ulqik për të ullur të shkretën, apo? Ora, ti ta dish më ndirë që unë po di sjela, në ka që shmimi, i do si do, e kuptoni? E 10 kokra dua. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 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 Po pse mos di marrë? Sa lek i ke? 400 në shkokra, ishte rritur në bursën e vezëve të fshatit. Çiçë janë kënak, po ti çit, më thon me se janë të bëj blej pul. I kokërve 400 lek? Po ç'a them on tani, ore ju, jeni në metro? Keni balçin këtu që ju mban me të mirë, bëni dhe port. Oj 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 oj. O baçit, ke qen motra po miell, more. A masëm ka vajt mendja për i byrek me spinaq po vdes. More miell? Po, mora miell. Shikoj tani, me që Me që do bësh byrek, ha. Po ta jam mjellin pa lek, vëdhën po na dhe gjysme të psi, se vdes Malena për këtë byrekun me spinaq, të lutë. E dit, a e han Malena baklaven? Baklavan? Ha. Po e han baklavan. Pash zotin, mi ne pëmu falas të lynin, e ha? Vet mjellin, orrat e krete dhe ta nap gjysën e të psi. Ore, ju keni rëshidur, ka shpet e filluat të lëringu ju, mbani unë qik vedhe, mbani. Mor të lyn lupe, e ke mor. Një sekund. Një sekond, qarë do... Të lynë lopë, të lynë. Të lynë lopë nuk mora si ishte 10.000 lek kilja. Ta një mora gjizë pa kri, po deshe, kirë, bozë... Au, bozë, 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 e dua një shishe, e dua, e do bila një shishe. O bashkim, shikosim ke bërë mëre, shikosim a ke bërë ftyrën. Shikam bërë ftyrën. Ja, shiko e vetë. I shëmtuar ki qëmë për erdi, nuk e kuptoj. Ore, po talesh, ti ke ko talesh, unë kam siklet zotit, ti më thu, jo këshu, po këshu. O, Fjore, se ti e afër me I shef pika që më kanë dalë kësë? Oj, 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 qëtësja! Ti ke ke mush me ashtu mëre, me buqra! He, pra këte po se më dhunë! Bukeja! Ore, zotri, nuk uptoj, qëti dhe kam unë me buqra dhe tua, nuk jam dermatologu në të ludëm! Bashkim, është prej vajt që blevat e këty, 100%. Po vete bleme, mëse më stadash me zorën, e ki marrë me 2500 lek, 4000 është në trek. Ore, po ti më thesh vajtë të thorë nga Ukrajina, më, qa preti? Po këshu me thanë, këshu të thashën, që punga mu? Pa i kishte ke logo, ke etiketa, thoshtë e Qernobil. Po, më ke shqip që, vaj, radioaktiv. Ore, kështë është në me, o zotri, të ludem, se unë jam bëj fair business tani, e kuptoni, më je vajnë të të kthej lekët. Të të kthej, të tja vajtë, në kthej lekët, po, unë se kam më vajnë, më. E mbarova bidonin, e hodha motorit makinës. I dollën që pucra makinës? Jo. Këtë të rezimër. Nuk i dollën. Por e makina punon t'ull farë arë. Punon t'ull. Po me këto që do bëhet me pucrat e mija, o bachkim. E mirë që të u tani se ta zidhë motra jotë. Unë dy gjo, do t'ja pun një recetë popullarë. Dy gjo që a do bësh me vëmandjeme, do marrësh një gotë. Gotë ujë, normal. Do t'a mbushësh me shurën e maces, që është lehone. Që sa ka pjellë, sa i ka bërë të vetë. Ka tja masa i ta një matë, sa ka... Dëgjo motrën datë, do t'i hedhësh 4 thelpin hudre. 4. Do t'i shtrydhësh një kokër limoni, po limon nga Maroku. Po? Jo nga këta që kemi të të vëndë. I gjenë, shko se i gjenë. Do i marrësh jo të vëndi se nuk të bëjnë efekt, do t'a pish 3 herë pas buke dhe do t'i shduken si me magji. O, Bela, ti i paske shumë të fështira jeto mjekimet popullore. Jo, gjyshja jeme, gjithmonë, puçrat këto radioaktive, terminalet, ne i ka pashnosh me gjek lakuri i qinate. Po, me rëtëre, me rritë gjokun, lej, karafilme. Që të sielim lakuri i senatës, duhet të marim Batmanin njerë, në vi Batmanin, në vi lakuricit, kamim lakuricit. O bashkim, je dakord më mirë shurë në macës e sa gjak në lakuricit. Por atëm timoni për e tëmë ditë, se po më dalim puqat dhe në vëndet tjera i time, dhe po më kruhen. Ta sërom bazi, tani, e kupton, tani ti shumë tuar ki qëmë, po jo ka që shumë, e kupton? Tani, kjo kura e belës të shkonja 2000 euro, se limoni Maroku dhe këto e në shtrejnë shumë.
Un kam një kur tjetër, e kupton? Një student i Malenës e ka babain merr me këto shërimet popullore. Ai të fryn. Se ku të fryn, nuk e di po të fryn. Tani ti ku kruer zakonisht? Ku të vje për të kruajtur? Po për momentin i kam në fytyr, po e ndjej që po më vjen këto pjesët intime. Nuk mbahen fare bashkim. Pas kera. Lidhemi tëri bashkim. Po kruju, more, kruju të lirë. Kam nevojë për suport, se kam nevojë të shërohem. Nuk mund të kruhet vend e pa vend, ai ka nevojë të fryhet. Po ti duhet të shkosh tek zotria të të fryjë me nuska, e kupton të shërohesh. Patjetër. Dakor, do ta marr këtë gratë patjetër. E çasti e njëri kon e njëm pallat ton. Mos hapni zënën për pallat se është konfidencë kjo që bëjnë. Do i merrni këto që deri. Jo, faleminderit. Dimo bashkim e dim që bën kontrabandë, po unë sa radhë nuk ti marr. Unë nuk i du se di sa to sa të mohoger. Po ti do i marr. Të marr unë me atë pazar që mi leti kokrat e vezë? Uj, Allah, shkoj të fshatari atje, më mirë e di që i ha bio akoma. Ore, Karafil, në prishe biznes, o ignorant, do të them gjysmën e partë do emrit. Ore, ti di. Më prishe biznes, në qa bëndi? O, ti e ma trapaze, së të vjen turp, së të vjen ere. Se më vjen turp? Po jam e këto malla që shetë të tjere. Si së të vjen turp, ere? Igre, ignorant, bahe mund qa do të bëjë? Ikmur, ikmur. Igre, gjysmën e partë emrit. Rukat, gjysmën e partë emrit. Ikmur, andes, të vjen zor. Të dashur vlezër dhe motra, shok dhe shoqe shqiptar, mos blini produkte të të tillë tregtarësh ose matrapazësh, se do bëheni alergjik si puna ime. Ka vetëm një vend që është i shkëlqyer për blerje, me super çmime, super produkte dhe praqë më tepër me produkte të garantuara. Vetëm te Alb Market. Po jo, përsëris. Sincerisht, me shumë dashuri bashki, më falni se më bëni lëmsh këtu. Baçi, Karafili këto më bën lëmsh. Vetëm te Alb Market. Të gjithë njohim dikë që nuk i ndahet partnerit apo partneres. Nëse nuk njihni një njerëz të tillë, atëherë ky njerëz jeni ju vetë. Si jeni? Si ndihesh? Si ndihesh? Çfarë lloj pyetje është kjo? Flak! Ndihem më, sikur jam rilindur. Sa po gaj plumb në këmbë, çdo rasë si ndihesh? Pse jo si ndihesh? Ndihesh nuk kam plumb brenda në këmbë. Po mos harxoj energji kot, mos harxoj energji. Po pse më pyet pyetje leshi? Po është ti pyetje kështu më për të humbur mendjen, për të relaksuar, për një pyetje. Po shtu më rëmëndë, thua si ndihesh kur jam i plagosur, thua e pëndesh e ndje, me gjithë mëndje nga ndje të fia që kam. Mirë, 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 e pe... Kusaj e mora atë, se ora vjene, ne ham plumbat ashtë i bëna leve të tresh, a i bëna vjene vonese, kusaj. Por i qetë me i tërgova mesash, e la i mërova, qarke, pëse... A, i tërgova mesash? Po i tërgova, i ka vajtur dhe me dy vija, i është bërë edhe me blu që... Jo, mi si ndërgove letër me post! Po e ka parë mu, e ka me dy vija, pse... A, e ka parë! Po e shme dy vija, me blu! Po e shme blu, mu! Më ikë, ikë, mu, ikë! Por i mos e ke kemë bënevrarë, mu, mbështetu, mbështetu. Mu, qa të duhet në një gjë realist, qa duhet? Po shif, mora, kemi aty për dhe gjilpër të qep qik plagan, mor buri dhe. Kemi këtë gjilpër e qapim qelsat, ja. Ja ta këshim. Didje me qak mak dizinfektoje. Ua, po qa nodhi, mor, vla! Së po jam shumë serios, më së që ndodhi, mëlla. A e serios, që mërë këtë me vete prapë, mërë, a e në vete, mërë burë. Që kemi? Që i zë një shana, si jeni. Mëlla, të shi ti e din që a pike jam e anën, më së mbytë mu pëse e mërë me vete, a burë se ka për qenë, shdo me grabitje, më së afkot kotë. Dakor, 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 se po më dhëmë. Auch! Që ke? Gjak është dhe i? Kusë, jo, jo, është lëmë gjërësie. Ishi po pia një kësu, gjërësi karot dhe mu dërë në kam. Mësë mua fro se jam larë. Ore, më falë më vlasti. Nuk isha në planës të të shihja sot, zonjë shana. Jo më të ta frojës asë e larë. Ua, vla, pash, ore, ma thuj qik si nodhi, më vla, si nodhi. Si ndodhi, ola, në zumë pritë e plagosën, qa e pyet, si ndodhe? Në zumë pritë e plagosën, tani. A, zemar, u shpirt, prap, me gjyra kriminelo shu. A, shpirt? Me gjyra kriminelo shu, prap. Më falj, më falj, vla, se e di që ke sikleta, se mos bezdi. Ha, po, vazhdo shpejt, më bu, ha. Shpirt, se nuk e di nëse kam qesh i qartë me ty, po unë jam kriminel, jam pjesë e botës krimit, kam dalë ti 30 erke lajmet, më kanë boj 100 herë këshu.
një biografi Anzemar. Për të tre nesë, që alloj krime shkemi bëdhe, dhe bashkë kemi njofë kur të mora peng familjen, të kam tënë. A ka mundësi, a ka mundësi, që se jam e plum në këmbë, të meri me mua, dhe këto memuarët e randevus tuaj të parë, ti lëni për një kohë të dytë, ndërko që meri me mua, I'm fucking bleeding to death here. Ha? Po se patët bezdi! Është përtë. Është përtë. Nuk gjete për një gjyrë mishit ti, si ta gjepet të bardhur. Po të vetëm petë të bardhë gjete, s'kishtë. Ora, i sakot të tash i thë, i sakot të mu stresua dhe zemra tash i e përmë. O zemar, zemar nuk më pëlqen fare kjo shëqyria toksike që këtë ti. Qo i sekund që? Në ma pejon sekund. Qo i sekund që? Qo e mu? E i sekund të burë. Hama, 2 minuta burë mo. Hama, 1 minut marë burë qo i sekund të burë mo. Falë, shpirte. Falë, a? Dalë. Ma, ajde, 2 minuta mos burë. Dalë, se nuk i do të shumë. Ajde, shofë se e kësik letë. Fajtë, fajtë mos në të gjojë. Hama, hama, burë se s'ka naj gjojë mëse plumë mëse... Shikotësh. Si, shikot. Gjojë më i sekund. Si që folë me ty, o? Nuk fjetë në asim. Por zos, ti e di që akë... E di, o, e di! Veç mos si folë me ironi e këshu sa, e di si e ka? E ka verre më la. Por zotin e ma. Të kërkojnë disë. Jo mu më kërkoj asaj më la, jo mu më... Aman e më, mos ashtu, kam zemë. Hajt, hajt. Ak, mos ke nevoj për nim? Ja, nim më vlajt. A, po, po, po. Veç mu si fol me ironi, da unë kësha zemë, se e kam shumë si kletë. Ja dhe pak dhe i metër, e një metër ke. Ja, ja. Opa! Po ti pëse qatë, pëse qatë i të shketi! Po më vjen keqë për ty, mo. Do një shana kërkoj shumë djesë, nuk sa siloj të nëzhe dhe të fisja me ironi, ndërkoj që kam plumë në këmpë. Kërkoj në djesë. Auq! Po pëse nuk shko në spital ti? Por e mire ka pëse shko në spital ti? Ah, ja. Wow, wow, wow. Si s'na vajti mëndja neve të shkët. Po ndoshta nga që jemi kriminel, moj zonju Shana. Dhe nga ka shëlluar policia, moj zonju Shana. Dhe nga arestojnë, po e morën dhe që ishim ne, moj zonju Shana. What? O e dashur e shoku tim. O zemra. Se më flet këshu kjo mua, më duket si kur më flet, si kur më flet pak me ironi. Me qaj... Pak si me ironi! Kam zemë veç 2 minuta. A... Ajde 2 minuta. Ik vetë. Kam si... Veç mos bëj kësho, hamër 2 minuta. Ja, s'ka përme, gjithë u more, sa të duash i shketi. Shketi unë jemi vla! Si unë jemi rëpjur me plas i pyrë, atë unë jemi rëpjur, urdhra! Si së fletë mua, nuk i fletë njeri ju. Vashto! Të kërkoj në diesë, më falë! Ti kërkoj asaj! Asaj. Shumir! Se me qonë të smatu atje! E kom si kletë, se s'du ta njoja jo më burë, am këtë të s'ti do shta... Ooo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 
O, vla, e, si së më shkoj menja, po të kisha animu unë më burë, kur t'ishe ka atje më burë. Se së të demë, vla. Zënjush, Ana, të kërkoj shumë djesë që të fora me ironi. Po këto një do të ditë, në prej plumit së dëmë vetë vetja, kështu që e kam padla e kam nga jermi temperaturës dhe nga gjak derdhja. A, he. A, këtë do mereni me plagë në zemër? Së? Po këtu shumë pisë. Ua, të kërkoj shumë ndjesë, do një shana, s'la ndodh një lesë, kje fshet, ta pastorin kështu, që të ndjesë e sa më komfort e ti dhe kështu. Po jam unë, lecë kërkoj. Ja, ku qeka, ja, ku pse ke këtë qepë, po bërë. Bravo. Bërmir të ajgjës e sekundë, se nuk do të përqej fare vëndi ku do të hytë, po se o që ta shi sekundë, kire. Ha, bravo. Po jo përme që kërkove lecë këpa. Jo nuk... Më falni, po këtë ambientin ku e keni gjetur, me qëra e kini? Ha? Jo, o shpirt që ta kuptosh, kjo është, si me ta thonë, se ke ardhë 32 herë dhe duhet ta mësosh tashi që është veni ku më qifemi. Këptan? Jo, e dikush problemi në të mëra? Këtu nuk bje djelë fare, edhe mua më thatë lëkura, kur nuk ka djelë. Të kërkoj shumë djezë, do një shana të kërkoj. Të kërkoj shumë djezë, po zakonisht, mo, jo se kemi ne vetë, po zakonisht, kur është natë, nuk para bje djelë, e di pse, se nuk ka
djelë natën. Ka hënë, ka hënë natën. E mirë, atëherë? Po pse gënjen, këtu nuk bie djelë as ditën, janë dritare të keqë. Ja të ka. Nuk bie djelë dhe ditën. Shumë keqë. Po shumë një tini, sot se kja në kesa, shruja kesa të një letër, mera të letër, palo se shumë formë tubi, dhe fu të një prizës. Se ke kebën e vrarë, mu. Se ka halë, ka halë, ka halë. Se me që ka i ka halë të shi, u merenim të shi kotë, vla, mua bet të shi, kotë. Po këtu zbije... Fora me la, fos të shi kotë, mua bet të shi, kotë, mua. Mua bet të shi, a i komën aty, gjak, i se kotë të shpirt. A i komën gjak aty, u merenim të shi. O vla, ku të gjemi apartament me qërane, mu vla, për... Marim balet në telefon. Nëse nuk e ndroni, unë nuk vimë këtu, zemar. Ata shi, po sërdi kja, unë e kom si kletë pak të sri do, tjetë di. Mosë më bëkshu. A do t'i marë telefon këta të imobiljareve? O, po thuj më burt nga që një me tendi ti proftopje, burt që 3% qovim i cikë edhe... A vete vete një vrap me këmë, vete me këmë, s'ka problem, 2 sekonda, pa, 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 që... Kam, a disa ka për t'ju bëj qefi, për zët në mapë. A, man. Po i gjithlaj me këmë, mos më ndimoj njeri. Avash, avash, avash. A thash që është mirë më burë. Këte është imobiliarja. Këte, janë ato që japin ambjete biznesi, po. Ati është, oke. Pa problem. A, u prit pak, prit. Oke. Po ku po shkonë, më o? Jo, po i gjithin polici, vla. Në polici? Po, po, po. Më mirë, gjatë se në burë, se të duroj ma të shtrigën. Gjatë, gjatë është i? Jo, është lëmë që e sije, nuk është gjatë. I ikë më këtë shumë dhe në më firë në tjetë, ma i gjanë demor, debila, ma i gjanë demor. Po të fusin në burgë. Po letë të më fusin, ma mirë në burgë, dhe atë të metën me ndore. 100 njerë më mirë në burgë. Ta ditë më përdhulloj në burgë, që i tjetë të tritë duhoj e një sekonda dhe. Ma se të hadhe e remi. Ovla, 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 ovla. Të kam zemër, veqa shumë mos i folë. Zonjë Shana, do të tërgoj një letër ndjesë nga burgu. Ciao! Ciao! Igwej, Samir Bëri, se në lodhi kota. Gjdo biznesi sukseshëm e ka një histori. Asgjë e madhe nuk arrijet pa sakrifica. Përjashtim nuk bëna zerda, stilistja më e kërkuar e momentit. Por a do të na e kishtë të treguar ndonjëherë ajo historinë e sajtë vërtet, nëse butiku i saj nuk do të vizitojë nga një njohje e saj e vjetër, e ta ndjekim, zbulojeni. Gozë, mrejme. Jo, e po vënova në qikë sot. Jo, po në mëngjes nuk erda direkt në atelje, vajta të eglo. E ke parasysh rotondo në astirit. E, aty është dykjani ri e glos, po pëndrojt gjithë ndryqimi në ateljes. E, po nuk duket mirë pastaj puna ime nëse së është mirë ndryqimi. Po të rotondo astirit pra. A, ma ke par makinë dhe s'më tregove? A, të plastë koka, vetëm për gjelozira e ke mundjen. Mirja. Hajtë, se kam shumë punë sotë, hajtë. O, që më gjeti, jam lodhur. Hajde, klasë, hajde. Hajde, finisë, hajde. Mirë dita. Si kalut, mirë qa bët. Mirë, si e një, s'po ta japë dorën. Falim derit, mos e argjo, mraf pika. Urdoni, me se mund t'ju ndimoj? Me se mund t'imosh më pësi qaj, më barë bënë drukësh në kapësh në t'imosh t'je? Zëmra ime, unë si dhe me të gjithë njësoj, me të gjithë klientët, jam edukuar me një fjalë. Më thua, e qa mund të bëj për ty, pas ke stil interesant? Falim derit shumë, e kam timin, se kam vjedh njeri ju. Tak zoni, qa mund të bëj zerda për ju? Jo si ca e ca që i vjedhin gjonat e s'tjan mirë njohës, pas a një pordë të? Pse po si kur s'mjefmi? Ore ti me mua po fletë. Pse me këm po fletë, me lampadarin, me ty pra po fletë? Nuk po të kuptoj, më thuaj, qëfar dëshirone, nëse të duhet në një kudi gjonë, në një gram drogë, nuk je në vëndin e durë, zëmra ime e dilë për jashta. O ti lali, o ti shabaru tja, edhe më të kapë qka për lujë pëshi plakën, ku ti fletë qëti mi, ku ti fletë qëtë, pëse bënë si kur s'mjef jërë, pëse bënë si kur s'mjef, nuk po kujtoj shfarë, hajde, thiri ka ploqës. Jo, nuk më kujtojni, unë s'kam pasur kur të bëj me një njëri kaq pa edukat. Oh, shi. Po hajdi ti si të ta refreskoj unë memorin. Qartë të kujtonë, ishte 5 maj, Greqi.
ishte e shtu në të kvire djela. Ti kishe ipur mbi urt, e lodhër, e skapitur, e drobitur, e lodhër, e tensionuar, e lodhër, e shkatruar, nga jeta, e mizoruar. Dhe kishe shkuar aty të kura, edhe dojet vrisje vetën, ke ura qifisi, si e ka jo, qifisi, qifisi, si e ka. Nuk më kujtojt, zëmëra ime, nuk më kujtojt për të flet. Ta o qa laku nga fytimi, se do vrisje vetën, mizoragjie. Pa mizir të lije, se mba më. Ore, nëse ke ardhur të më vërgjo, be diti kush jam una, po jo. Karafilajki, unë janë zërda hot kutur, karafilajki, zme këpo fle. Po e di mizer delie, e di se të njo shumë mirë, po them. Dale, një minutë, që u bëj interesante, biseda. Po pa ti për që u bëj interesante. Na i di emrin tim të vërtet ti. Po si, po ne të mbëm 4 orë më abetmi, po flisim për jetën, po më thoje se si të shmërzitur jeta, si spoteca si gjon jete. Po unë t'i dharë gjitha i detë ty mi. Ty mi zhabaru që mi kokën fasule. Unë t'i dharë gjitha i det. Unë në bëra e rmal mamal që jetës tënde. Mentor jetës tënde. Unë t'a dhash... Stop, dalok. Po flas. Unë t'a dhash i den për të bërë zërë da otë kuture, këtë gjënë që ke bërë. Dhe unë duhet t'a kisha biznesi me ty 50-50. Morë vesh! 50-50! Dale. Du 50-50 këtu. Dale se s'po merim i vesh më falë, zotri, e zëmë se ne të dy u një. Pa. E zëmë se ti mua, okej, më di emri në vërtet. Pa. E zëmë se ne të dy u njëm në Grekina, thi. Ajde me lejpar dhe të aty e mi njëm, fe. Me se mund të dimoj tani, që pun kisha unë me ty? Unë të kam dhe në gjitha i ditë mi pëthem. Pas 8 muajsh, më ke shkruar me ke thënë, biznesi po lullëzon, kam kap 1 milion euro dhe është i shëndechëm, më the. E mba mënd? Që pëthe po të lutëzon biznesi, ta shi unë dua 50-50, se kam dhe në gjithë të idektu, a e kuptona për ja. Si i ki nga këtu pa marë, 50-50 mi, zora gjie, mos më shifa shu si kuak. Do me thënë ti do 50-50 në biznesin ti. Biznesit të nda, të mi dua, më shifu si kokër ka ploj që fasule, atë dua, po, du 50-50. Dale, se di unë qa do ti, kliti, kliti, Heraklit. Qa shritim? Hajde se kam një gjë për ty perfekte. Qa shritim? Opa. Ja urdhërat, opa, për ty. Opa, stop me këpost, tashi. Bravo, tashi po flasim si burat. Tashi e ki po si ta noca, tje pe këtu. Bravo, tashi, biznisit maje, nuk ka problem. Sigur i që do të ambaj zemër e ka bërë me jak. Unë po marë klitin. E kliti? Ku do shkojmë? Ku do shkojmë, Gari? Do shkojmë tam i darë si fillim, pastaj qatë ketë mbo marë për e një u. Po gru, si ti themur. Ta ishi grusë të ujë, po dalë me shokët. Shefe, në kra, të nëzirë jashtë, apo zvarë? Me rëndzire jashtë, vëmirë. O Lali, rëndësi ka të më nëzirër, se si nëzirë, nuk ka problem. Hajde se të regullon Lali e të. Hajde, pa merat. Hajde, mësër, hajde. Hajde, mos ki droje, mos ki frikë. Hajde, më pa droje, po tem, hajde. Se të fusë krigu në të. Do të ftojmë sërish në Klanifornia heroin tonë, a i kësaj radhe ka ardhur për të treguar heroizmat e vërteta. Mirë presim, Laraskën! Laraska! Mirë mbrëma, Laraska! Prapë kemi një performant? Laraska, është një të kërcim, Laraska. Jo, Marina, kjo është Valle Atropojës, është tjetër kjo. Laraska, dy gjo, bëra një kërkes për ty që të vijet dhe njëherë, tani të tregojmë të mamë heroizma, se javën e shkuar i kishe gjitha dështime. Qa thurë? Po pra... Ja vëzë shku mu kisha bo super heroizma. Më vjen keqë mu ujtë profesion në këtë lejtër e dzeja. Atërë më duhet tani pa tjetër që të fluturoj. Vërëm se duhet ndrukjo, duhet ndruk të vaje filtrat kësaj. Nuk merë në botë, ke kam provu 3-4 herë, nuk pëndrej e ndotë. Oke. Më thuaj, Marina. Më thuaj, sa jetë ke shpëtuar gjatë kësa jave? Kam shpëtuar shumë jetë gjatë kësa jave, Marina. Madje, njëra ndodhi sot në mëngjes, Marina. Vërtet? Po, e të që dore kisha, u dhe i dopje 6, i të u shumë direk, po jo, ishim super pëllushim, ishim të uknaqë, veshëm kur që një zë, Laraska, i thash ati fush, edhe pëllusha, po vetëm për e gjosë, nuk i kisha dot, i ki kur shkoj atje dhe shikoj një plak, me 2-3 qese në dorë dhe me zorë për imbatë dhe për njështë shkallë. Mële, se dion, kjo është klasike, ti shkove ndimove, shumë bukur, bravo, si do që tjetë, jam ore qeset. Paka shumë,
Një të nxjerr thikën time që kam të herojt, pa fitja çata të dyja qeset, i ram gjithë Antokio lehtësuan qeset komplet. Laraska, jam lodhë ushqime të paktën. Po çrëncë ka arriti në shtëpi. Mimira, jam lodhë ja çove ushqimet nga pas. Jam lodha të gjitha një nga një, gjysmat e dhash asaj, gjysmat i shita ne nga pallatesh. Pse i shite gjysmat? I shita gjysmat se ke pati sa ka shku perimet? O Laraska. Jale, perimet. Jam bë kanë filluar njerëzit kanë ndrut çunin me perime. Laraska, je për të ndihmuar Laraska, je për të prishur punë. Absolutisht, dhe unë ndihmova të gjithë pallatin, ja ushita po thënë me gjysma në çmime që qarkullon treg. Ok, dalim kë bërë ndonjë heroizëm tjetër apo? Patjetër Marina, e fundit. Të vërtetën tani? Patjetër që po un flas gjithmonë të vërtetë Marina. E fundit ndodhi me një super vend kur dëgjoj një z. Laraska, ndërkohë Polusha Mulan me Ismetin. Laraska. Por zoti, kisha flosh. Gjithë letrat gati, vetëm do i hudhësha aty, bam, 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 iksha, unë dilësha. Vajtë pronë me Laraska. Vetëm kur gjë një zë, Laraska, where are you, dha? Ta anglisht? Ashtë qëfar pëndodhë shu? Nise me vrapë Marina, kur që të sho, Chris Rock, u Marina që kërkot dhe ndim nga unë. U i dhe shku je me legat, se s'na ke morë më ishtë ashtë? Tha mu dha, kam shumë nevoj për ty, Laraska, qëfar ke nevoj? Tha nga i nati, nga jo shpull që më futi Will Smith, tha, du ta zgërdhin drum, tha mu. Ama, që e bëtë Will Smith, aman? Pa tjetër që po thash, nisëm i të dy se bashku, shkum direkte Will Smithi, e shefti sa dorë kishta e nga ka mundë në drutë të dyve. Laraska. A i shef që më ka ratë sa pend? Ore, mi hoqë të gjitha që të më futë më ropi komplet që të më vëndë dhe këshu, në hell. Dëgjo, po pëse se kam dëgjuar unë këto për shumë, se do këshin shkryuar gjithë mediat, shkryuar për një shpull, nuk shkryuar për... Marina, si me ndoti se mund shkryu njeri për Will Smithin, a i për gjithë ore vje aty të zgërdhin dru prap. Okej. Dhe madje Marina, heroizmi fundit që bëra dhe i shala do ma din një dit gjithë të njërës që kam dimuar, ishte me presidentin Ilir Meta, Marina. Presidenti jonë ka marrë ty? Po, më mori në telefon. Alo, Laraska! Se mërë të telefon, zbërtisë, se di pëse e kishtë e këtë qefë. Mërë telefon, Marina, unë sa isha të bëjë super loj tavull me këte Ismetin. E të prove me këte Ismetin, po mjafë mu, o Laraska? Topi o gjash më kishtë e ra aty, o, ikësha direkt, u kalosha të gjash të aknej, o, pa njonën e rusha, perfekt. Laraska, Laraska. Nise ma tje Marina të presidenti Ilir Meta dhe më thot mu, më ka zonë halli. Qo ke për thash? Ta mu tha, ka mor Joe Biden, tha i matës, dhe tha që ka mor më shumë vëmendje se matësja që ka mund. Qo duhet të bëjeti? Atëherë thash, ma lej mund dorë. Unë isa direkt për të shpia Bardë Marina, provova nja dyrë të fluturoja me këte tika direkt, nuk boshin këtoj, preva bilet, shkova si një risës. Pas ke shpenzuar pak, të? Kishë për mënyrë tjetër, se i thash ati do ikin direkt, zbote kjo, nuk niste në botë. Shkova Marina të shpia Bardë, u futa, dolla direkt. Si e, dolle me masën? U futa mrena, ishte në gjumë, bam, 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 i ta mytë, i ta majtë aty masën, tëk, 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 tëk. Erdha Shqipëri. Kur thua ti që ka ndodhur kjo? Të shpia Bardhë. Kur, kur? Sotëlla. Drek. Jo, vetëm para pak minutash po e shija në për mediat sociale, Joe Biden së ishme matësën e vetë ishte. E sigur që ishte Joe Biden? Po, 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 ishte vërtet. Qeke? Bo, kam gatru matësë, kam mytë sozin e vetë. Laraska, Laraska. Këta mërtë, mërtë! Laraska, në dëgjo. Si për fundi, me Ismetin si dole, fitove ti a fitoj a i? Ismetin fitova unë. A, oke. Pa e shalom për gjysë. Qa e rëndzi e ka? E rëndzi shma shaloj e dole më regullë. Pa s'ka gjë, pa s'ka gjë. Zemra, fantastike atje dhe e glonë, e saloni ri atje të krotot dhe të kastirin. Ma më përqenj shumë ato abazhure, ta ndryqim. E ti. Fantastike. A ju e madhja e pe? Imagino se mund të ndryshon dhe salonin ti, ma jo... Po për të dhoma, për të dhoma dhe ishte super! Mos ma vire se s'jam qik mirë. Sa do të thosha, qa ke? Po, për Roni nuk mund duk fare mirë në telefon. Se? Qa kishte, ku di unë, a i nuk është ashtu normalisht. Ishte fatalist fare ishte, nga telefonata që bëmë njërë. A, ma, kota një fatalist të Roni, më në që ditë fare, dhe se që në Roni fatalist njërë. Po të betojmë, unë nuk e kam dëgjuar asë një herë ashtu të Kam halë nësë bërë një gjë, se ti e di avazin atit, ku di unë? Azironi për avaze, hajtë zë mërë hajtë. Ua, ja, ja, e shikon, që nga shtrirë, kur e shtrirë aji? Ja ka fut gjumit mi. Po flenë kë? Po flenë. Rani? Si, kotë këmë, prit, prit. Rani Piruni, qohu? Mami, e shetë për qohet, që ka? Rani... Roni, për ta gudullis pak sa, e disi gudullis. Gudullis e një që gudullis e. Roni, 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 Roni! Ua, po
gjithmonë hidhet për pjetë. Ha mama, ha se bën kot kë, prit. Si bën kot? Rani Piruni. Paska. Një letër. Letër? Po. Ua. Qasht? Letër për ty. Letër dashurie. Ua, Rani Pirunish. Gjithmonë shumë. E, di qa të bëjmë, prit, lere letrën. Po, po kjo që nga letrë lam të mire, moj. Lam të mire? Ma, po qa po bën kjo tani? Ha, ma, ha, se ja fut kota i bëha, ta shi, letrë lam të mire, Roni, kota shi për lam të mire, Roni. E, di qa të bëjmë? Ha? Ti hedhi muj, ta s'gjojmë, ti hedhi muj. Ishtë si bën kot fare? Hidhi. Hidhi më shumë, hidhi më shumë. Nuk zua? Që së bënë kërë? Po kërë nuk për agonë mi. Ha, mamon, se bënë kërë. E di qëfarë, Që ka dhe po të rëmbem tani, që ka? Jo, s'kasin që bënë kota i po të gjau. Unë them të marrë një hekur të nëset edhe t'ja vendosim të balë. Serëzisht? Po! Po! Gjenjale! Gjenjale, pra, shikon? Ma dje, Eva, ha! Të shkruaj ma ty tek bali, Eva, që ku dojë që të shkoj ta ketë, Evon me vete. E kishti. Jepi. Nxefe shumë. Edhe pak. Okej. Prit. Ku? Ja, jam këtu. 1, 2, 3. Ja. Tada! Wow! Po ke nuk reagon farë. Ua, tani do të rëmbëm. Si ka mundësi nuk reagoj farë. E gjeta, e di qëfar të bëjmë? Qëfar? Si në për filma, të marim një palë pinca dhe të shkullim thonjt. Prit. Shpejt. Ej. Hajde pra. Sërëzisht e keti? Po me. O, do t'i dhëmbi, moj. Do t'i dhëmbi shumë? Shumë, jo. Po qa të bëjmë? Jo. E gjeta, ndoshta Roni Piruni është si borbarda, zgjohet me puthje në buzë. Me do se po bën kastile. Po kastile, puthe. Edhe njërmi, puthe më fort, më me dashuri. Aje Piruna, që u shpej? Hej, zoti madhë kërë. Po kërë nuk po të... Lëzoj e njërë ato. Okej. E dashur Eva, kam vendosur të largohem nga kjo jetë, pasi ndjem shumë fajtor që të desha shumë sa që ndoshta dashuria ime madhe të largoj prej meje dhe preferove të kalosh me shumë kohë me Brune si sa me mua. Qa ishte kjo? Kalove më shumë kohë me Brunën se sa me mua, thot. Vesh dje që ti ke qenë vetmja për mua dhe pse po largohem ka qëri, fakti që të dashurova ty më bëri një njeri më të plotësuar në jetë. Pa mbarësirë se nuk kaluam shumë kohë së bashku, se do t'ishte Bruna gjithmonë aty diku. Isa i kesh, e ka i natin me mua. Po që se si ti ke qenë vetmja për mua dhe t'il do ngelesh gjithnja. Ta ti që ke umër njeri u më besnik që mund të gjeje. Na preke shumë, Rono. I ti të e në vdekje, Roni Piruni, o zemra i me tamë. Papa, zemra i me kotë, hame e se po bën kota i, po hëtëni. Kotë, duke bësi emocion në... O Bruna, du. Qëka? Telefoni. Ti hapim telefonin të shkojmë se mos... Jo më rëpë shujate nuk e për ta prekti. Ja, telefonin, jo. Jo, do ta prekti. Kena thonë që kena thonë, e kena lonë që telefonin nuk preket. Jo. Kur në botë, unë e për të thonë. Kena pas folë të me këte, gjithë më ndoshim, derë vdekët telefonin e shumë personal. Shikon që ka diçka që fshe në atë telefon. Fale telefonin, ja merëm dhe. Telefonin më nga kapi. Rikthehemi sërish, tani do të bijojmë me një tjetër numër. Do të ndalemi tek dy aktorë tan, janë vërtet shumë të talentuar dhe unë shoh që nuk janë ata të dy.
Në çfarë gjuhë duhet të flasë ti? Po mirë, më falë. Nuk të vjen keq asë kur më shenë në këtë gjendje të mjerueshme? Po më vjen shumë keq, realisht, të shkuara dhe miropafshëm. Po më përzë, nuk do dish se si shpëtova një jetë, zdo të gjosh historinë? Unë e di se si ti shpëtoj një jetë dhe si përfundon ajo histori, e këto histori të trathistë të mi janë bërë të te për ta. Po nuk janë... Zulodhe ti njerë. Po zulodha se më ndodhin pa dëshirë, pa qëllim, pa takat, pa se vaj ashtu. Fikse shko, e kam suar për mëndësh refrenin tënë, mi afton tani. Po se ti dëgjo me dëmë pjesët ti në rësojnë ty, do me dëgjosh mua, të lutë, dëgjo me vëmëndit, të lutë. Janë si herët e tjera, apo jo? Në mbretë sopra, jo, nuk ka si lidje fare. Oke, po të dëgjoj se po më dhimësesh, jo përgjohë. Ishte darkë. Po? Dhe i me shoqe, ishte me mua në shtratë. Dhe më tha, o, shpirt harrova, tha nuk vura krem natek, është hargjuar kremi natës. Dhe mora bicikletën, se nuk ka markete aty afer, ti bleja një krem natek i me shoqe je. Oke. E kupton që s'ka zgjë nga ato perversitetet që me ndonë ti? Dhe i këtu jenë regu. Duke e su me biciklet, më vjen i makin, bap më përplash. Copra. Copra po temë. Ta shi vetëm dora më kanë gelur e thyrë. Për isha vërë nga gjunjë, du qava këtu në balë, më doli gjak, ta shi e kam bledur vetën, se kanë galuar. Më ndodhi që, atë di që folën bashkë të nezërme. Del nga makina kjo gota që më përplasi, kur më pa ashtu të gjakosur e të sakatuar, drobitur, katosur, raskapitur, si shë thonon, po, i ratë fikët. Unë harrova për vetën time, harrova për dhimet e mia, dhe thash t'i bëj CPR. Qëfar është kjo? CPR, si që temi në gjuhën jo zyrtare, frymarje goj më goj, nga këto që njallë njerës e ranë të fikët. Aha. Dhe këshu. Vedo mos të mbaroj ashtu të lutëm, no? Jo, nuk baron ashtu të gjuhë mua. I fut ajer, janë zjerë. I fut, janë zjerë, dhe i bën 5 herë masaj kardiak këtu mbi gji. Mbi gjoks. Ta shi aty është zëmra, nuk kam qa bëju. Nëse është për qëllim të mirë... Së mund t'i bëj masaj kardiak mbi gju. Aty e kanë zëmrën të gjithë. Oke, oke. Vetëm du t'a di, përfundoj ashtu? Jo, nuk përfundoj. Nuk përfundoj ashtu. U zgjua, falemi nderit. Tha, mund mos takse të pruar, tha, me atë frymarje, se po to që jam zgjuar, kam 10 minuta, ta. Ju e kësha nga meraku, i ta, se nuk po zgjoheshe, kupton? Dhe, u ule aty dhe njoftoj ambulancën, erdi ambulanca. Kjo i fermiera që derdi të ambulanca. Ha, tani, jo, së të gjohë njësërit me një fermierën, tani. U futa brënda, dhe të gjohësh, se merdi ambulancën në qonë në spital. U futa brënda, ma shtërngoj aqë fort dorën, Marina. Ma shtërngoj aqë fort dorën. Po, dhe? Dhe, pastaj, aty shkuam në spital, nuk ndodhi gjë në ambulancë. Më falë, ke reflektuar ti? Nuk ma shtërngoj, po kam reflektuar, u të themë i dhe në vetë kur më ndodhi, nuk po të qëshu. Po kjo është një brapa e madhe, mo. Dhe nuk ma thio a o kraun se po ma shtërngon, dhe do dalë të kraun, më vonë, mos ki merak, do dalë unë të kraun se si u thiva kraun. Oke. Dhe shkuam në spital, ishte kjo, krye infermieria dhe doktoresha. Njëra 27, njëra 28, tjetra 26, nga këto sa këshin mbaruar shkollën, specializime. Dhe më plasët dhe muri, edhe... Dhe ato të bënë kraun të tu? Jo, më jo, nuk më thyrën ato kraun, do dalë e të kraun. Ato thjesh më bërën grafin dhe më thanë e ke thyrë kyqin. Okej. Dhe erdi policia. Se të pjesin këshu, kur bërën aksidente, njofton spitali policin që kusht të ka përplasur. Dhe erdi, më thamë atë lutem, po se ke problem, a e në gjendje të vizhderi në komisariat marim pjotje, po, i thash dakord. Dhe atje të shkoj në komisariat, do hysh më tha, do të marri oficeri në pyetje. Hy brënda, që se shikoj, oficeri ishte, qa të them, do me thënë, një janë ti si qunë. Me disi ishte oficeri. Okej, nuk ka rëndësi si ishte, më tregon. Ishte femër, do me thënë, po ishte këshu, do me thënë, e kuptonë. E kuptova, e kuptova. E kuptonë. Po që rëndësi ka... Mendoj njëzit për ty që e me bugra në Shqipëri. Nuk mendoj, nuk mendoj, nuk mendoj. Ashtu number one in Balkan, nuk e di zhë me në qatë themu. Dhe qa rëndësi e ka? Dhe aty pas taj... Ajo ta bëri? Jo. A më mori në pyetje 2-3 orë, edhe i ka në shpi. Në shpi, ma thiu gruja kaun. Që bërë, tha, të dërgova bëri kremnate, në orën 8, ora 5 i mëgjesit vjen shpi, tha. Dhe gjo, aq mirë ta ka bërë, aq mirë. Ma ka bërë mirë. Ta kështë thyrë dhe tjetërën dhe ishte dhe më mirë. Dhe gjo, mua, po të më kështë thyrë dhe tjetërën, atërë do të trahtoja me gjithë mëndë, se të dyja të thyrëra... Po i gjo. Gjërë.
Tradita duhet të ruhet, sidomos këngët qytetare shqiptare. Tani imagjino për një moment nëse dikush tenton të prish meloditë e bukura tironse. Si mund të reagoj afrimi ju një dashur? Ndiqni Babe Bir. Oh, oh, tufa, tufa, zardeli, amon, amon, o tiron. O Tiron. Alo, po, çka jam më bursit e mund? Pa mara. O Tiron. Tufa, tufa, zardeli, amon, amon. Jo, jo. Jo, jo, nuk ka pi, jo, nuk ka pi, jo. Qa kem? Jo, jo, thjesht ka e shu. Jo, jo, i. Ale, çke se regulloj unë me babë, po, çke? Hajde, hajde. Qa e të bu, qa e folër, qa e për të të borë? E, gjamu. Êshtë hera e parë që vi shpi i fute me këto kongë turpi, ja? Po ka jo kongë Tironë se mërë dreqë për të mërë trongë, po ku mërë vështi? Po që mërë, s'ka pala jërë këto kongë Tironë se janë përë vetë me zanore! Po jo mërë janë kongë që të rritjepet i qikë në qësi për të pi, për të kërcy, për të boj gjojnët bugra. O, tufa, tufa, zihari dhe heheli. Sa bukur qo? A që sa bukur qo? Ma si li kom se për mbje me vjell. Pa ik për qaj këto kom dhe ne. Ta futën e me në nështë. Pa ik për. Ta fus me shapull. Ta fus me shapull. O, babo, me rëndë svje ti, mos i gjo më kongë të tiron, se ti vetëm tu i gju, vetëm sa përmeni në rakina, to bëha shtap dira këtë kjave. E, drejq, mos e do erë, do të morë me shërma, do të qisë për jashtë. Mirë pra, e diti që kam i surprizën me që të pëlqenë të i kongë të flore. O, njëherë, ta morë veshjerë. Me rëpë spje kam ca shokën a babo, janë grupë të këtë plaka, edhe kënojnë super kongë të tiron, se më rëpë spje. Po, mirë thiri, ta një gjoj mirë. Po, pse erë thekë që si kur jarë me ndre gjë pagiqë që të japësht kutit ja vlejnë as vlejnë. Po ta një gjojmë ose komi qimje që një gjojmë. Ko, o, tupa, tupa, zardi. Ja, ja, të morë, të pizza ti morë quna, të si të erdë. O, quna! Ja, o, stupe! O, të kloga, ku jeni morë, të kloga, ku jeni morë, të kloga, ku jeni morë, të kloga, Yeah, oh, Baba, say I'm Baba. Yeah, Daddy, what you doing, motherfucking Daddy? Woo! Woo! Yeah, yeah, Daddy, what's up, baby? It's MC Fucker here over here, motherfucker, what you doing? MC yeah, but Fucker, bitches. MC Fucker, bitches on the floor. This is my friend over here, DJ fucking Trump. Hey, what's up, Father Maka? Yeah, baby, no, whoa, no, no, no. Baba, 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 baboni, my baboni. My yamba, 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 O trongu, ku janë njerëzit që i binë vegla për mërë? Relax, baby. Yeah, come on, feel the vibe, baby. Yeah, come on. Vdek plava kër e ka pasbuk televizion gjimnas, po gjithë cala vdek shirop në ajer, o lajë. Po pas ka nërëshu, plak. Pse? Se në kohë ton ka qenë... Hej, digjo, ku që grupin ata që i binë veglave tashë, se këto e morën vesh? Jo, babo, këto kënojnë direkt vetë, o babo, pa saksofone, pa sakso, babo. We are the legends, baby. Yeah, what you doing, baby? Kjo është Bobby, me ropë spia, i është Bobby. Kjo Bobby një, Bobby dy, kjo është baba im, asë. Oh, daddy. Yeah, what's up, daddy, what you doing, sexy boy, what you doing, bitches? Që thot? Êshtë për thot, me ropë spia, e kam pas njof gjushën të atë, e ka qenë gruve mirë. Falemiri shumë, nga ju kena mërquna, nga janë të quna. Orti, lena, ka mas mërburë, lena, mas mërburë. Where the fuck are you from, baby? Qetsoni, lena të mërmu. Qetsoni, jaj, o, thjesht, ka pas... Shofer, turni 3 në senatorium. Ja, baby, what's up? Ja, a e ti ka gjetë, baba. Ka pas jetu 12 vjeti periud me i lamë edhe ngelli fiksim. Kure bështyta e lamë edhe ngelli... Po, mësu asho, mësu asho. E njerë, quna... Thujt mos levizin shumë se ne i morën mën të këtë. Babo, këto këtu e kanë gjithë suksesin, ne. Kjo është baba im, da e keni pak vështirë sa për fillimin sa, disi janë bjetësorë. Shumë i vjetër, babi, shumë i vjetër. Ta shi quna, unë jom i qitë tradicional e këpta. Yeah, what's it doing? Tradicional, thot, am këpta. Yeah, no fucking problem, baby, we got it, babe. We got it, po thot. Po pëse më thot baby mu, pëse më thot baby. Ta tha baby me ta shumë. Edhe gjyshi, thot, ka qenë qifë shumë i lezet që më natë kohë, thot, kur kanë qenë bashkë. Ta shi, ne unë i kom qefë të kongë të tironë, se me thonë drejtë, se na e do shperti më në të shperti. Yeah, baby, we got this beautiful song for Tirona, motherfucker. O, më faqë, qo kjo këka paka, që më thot në fundë, ta shi tha motherfucker, do me thonë, qajti ty nga plaka.
Ja, ja, po ja, e ka të çështë rrepture, çështë rrepture, po po. Ja. Motherfucker, respect the art, motherfucker. Yeah. Respect the art, motherfucker. Yeah, but I'm gonna slap you, bitch. No. My man. It's okay, jo, shajti motherfucker, kanë tip shpreje këto, oh motherfucker, edhe mamit vetë për shumë dhe i thonë motherfucker, oh motherfucker, oh shpreje vetë, yeah, grupit. Yeah, we are motherfucker, this is a motherfucker. And we motherfucker, yeah, and you motherfucker. Ma, motherfucker. Qo se doni ndim, më thrisni mu. Pa. No problem, motherfucker. Yeah, we got a song, yeah. Song? Yeah. Si ta një gjojmë kongë në Tiranë se erë. Gjoj cik, baba, gjoj cik. Vdak plaka në gjoj. Yeah, baby, keep the fucking music, bitches. Yeah, everybody. Listen up, motherfucker, that's the real fucking hip-hop, bitch! Yeah, we got on the floor, motherfucker, yeah, come on, baby! Asu dhalë temë, kamërja! Tirana, motherfuckerona! Tirana, motherfuckerona! Tirana, motherfuckerona! Rona, motherfuckerona! Tirana, motherfuckerona! Jena skutha rrim në persona. Jena gangsta pina me bidona. I kena sexy femna si bombona. Yeah. Tirana, motherfuckerona. Tirana, motherfuckerona. Tirana, motherfuckerona. Tirana, motherfuckerona. Rruga, lirin ma vali. Jam prostitute rrugës. Hapin sendal. Tu te rrugës, lirin e pali. Na motherfuckerona. Yeah, baby. Pali qik, pali qik. Yeah, baby. E, pala, o e, m'keni vdek motra, misi naja. A, na, i tu mërhajdi. Tuja tia ne, Saka natën e që ishte prostitut. A, baba. Saka! Jo. Yeah, baby. Qaja të kongër, me emër këto miqit për jasë. Në makëp. Oh, ma burr motra jera. Përshtete, qik, përshtete! Gjatë gjithë javës lodhemi, stresohemi dhe kur vjen fundjava duhet qetësohemi. Në për televizion është folur shumë gjatë këtyre ditëve për masazhet, kështu që Santuca jon ka vendosur të pyes njerëzit, a ja vlen të shkojmë tek qendrat e masazheve? Ndiqeni. Përshëndetje të dashur miq. Si gjithmonë Santuca, Munella, Nutella në dispozicionin tuaj. Nuk e di si ka qenë për ju, po për mua ka qenë një javë super stresuese dhe e mërzitshme, sapo mendoj që të shkoj të bëj një masazh që të relaksohem. Dhe pikërisht kjo do të jetë pyetja që do t'i bëj qytetarëve sot. A janë të shëndetshme qendrat e masazheve? Shkojmë të marrim disa përgjigje. Djali, përshëndetje. Përshëndetje, si kalove ti? Mirë, si je? Mirë. A mendon ti se janë të shëndetshme qendrat e masazheve? Po nuk e kam iden me të ndrejte, nuk i di këto qendrat e masazheve çaj janë, çaj qysh. Se kam iden. Po ja shkon atje ti, zhvishesh dhe vajza që është aty të bën masazh. Po jo, se që në fillim nuk zhvishem, unë se jam tip i ndrojtur, jam i turpshëm, e kupton? Ta mirë, unë thjesht po të shpjegoj se çfarë ndodh kur shkon atje ti mos u zhvish, po të. Po më shpjegon, më shpjegon kot fare, e kupton se unë nuk njoh trupin tim, akoma si do reagoj kur të zhvishet para një femre, kur ta preki një femër tan. Çfarë më bën se më prish terezin, më bën dritë trupit, lutem tani. Një sekond, të lutem. Çfarë? Fal, ti asnjëherë nuk je zhveshur përpara? Jo, nuk jam zhveshur asnjëherë tani. Pse më prish terezin, o, të lutem. Ua, paska dhe më keq se unë. Përshëndetje. Pra fle gruesh, mos bëni shumë zhurmë. Të të bëj një pyetje lutem. Për qendrat e masazheve, a mendon se janë të shëndetshme, çfarë mendon ti? Aman mëse ka traum gruaja kur flet për masazhet, më pse na erdhet me masazhe? Falsh. Masazhe. Po zonj, po fyes, a mendon se janë të shëndetshme qendrat e masazheve? Do bësh ti masazh burrit tim? Jo, po të bëj pyetje. Aman më motër se i ka ngel traum që pse? Pse? Dur ti bësh masazh di këtij? Jo, të lutem, jam gazetare, thjesht po i bëj një pyetje. Qetëso. A mendon se janë të shëndetshme? Kush? Qendrat e masazheve.
Jo, më i të keqen, ato janë ca pisliqe, moj, diqa mi kanë bërë burit, moj. Folti, mama, mos më rrisi bukëshej tanë. Pse me ndonë që janë këshu të pamoralqme, pse? Unë stash dhe pamoralqme. Në që the pisliqe i gjërave. Ja, ja, se ka thotë kjo. Isha i erën me motër, edhe pëndim të kurizi, tha që më fërko që kurizi në motëra. Më fërko kurizin, i tha kjo. Po. Edhe që ndodhi? Ajo shko dhe më lartë, shko ki qafa. I thash, ja, i fërko i veshin. Veshin. E fërko veshë, fërko qafë, fërko veshë. Shpun kishte me veshin ajo? Kurizin, tha. E thash, kurizin, oj motër. E kofshën ajo. Ah, këto, po këto janë më të pamoralshme, moj këto janë. Jo, po kam ritmin tim, thoshte. I thash, po jo ritmin ta, du ritmin tim unë. Jo, ajo fërko kofshën kuriz. Ajo kofshën kuriz. I hipi gurit si, për pastaj. Ma thju në mes? Aty ma se ne e hyni gruja, e gjeti mi mu. E mure, kapa, hyra për leshkoke. Pra që ti zonjë nuk je dakord dhe... Sa ka dalë nga burgu gruja, se ishte në burgë, se bet... Rafi ka thuj komë. Po pas eksperiencës ti qa me ndani. Ikë se na qave bjusë në... Ikë tani, ikë, hajde! Përshëndetje! Përshëndetje! Si? Mirë, edhe këtu më zure? Po qa po bën këtu? Po i marë era, është betonizuar gjithë Tirana, gjitha një lulisht, afër natyrës. Po që ja bën mirë. Po për këto qëndrat e masajëve, që mendimi keti? Mendon se janë të shëndechme? Qëndrat e masajëve, tani besoj se mendimin tim ti e di. Unë 50% të shkojnë burrat, 50% të shkojnë gratë, se të dy ka nevoj, jeta është bërë shumë stresuse. Dhe me thënë, nëse jeton në metropol, sëmundje metropolit, stresi është. Kështu që 50% të shkojnë të fërkojnë, 50% të shkojnë të fërkojnë dhe gratë. Që të shkojnë të dy palët dhe... Po, relaksoj, 50 me 50, se edhe femra ka atë independencën pavarësimi ekonomike që shë kemi dirë. Ka janë të shëndeshme si pas te, ka nevoj të shkojnë të dy? Sigurisht, po, dhe është një biznes që po mendoj të hapë dhe vetë. Super, do në vi ku të hapësh? Të presë. Falim dhe e që, një tash. Këto pra të dashur miq, ishin dhe Vox Popet për këtë javë, nga unë Santuca Munella Nutella, shihemi javën tjetër. Kemi mbritur edhe për sonte në fund Klanifornias. Vërtet shumë faleminderit që keni qëndruar me ne. Do shihemi si gjithnjë të shtunën e ardhshme. Deri atëherë, kaloni sa më mirë. Mua. Baba. Hey people! Mjaf. Po kam çmimun. Pritë sekondë. Çfarë do fitosh ti?